dhe të reaktohu na informon gazetari Ervin Koçi pas pak në dita jonë. Në vitin 2023 dhe javët e para të 2024, Organizata Globale e Mirëqenies së Kafshëve Katër Putrat zbuloi prova alarmante të abuzimit me kafshët në Shqipëri. Më shumë se 27 raste të dokumentuara zbulojnë shfrytëzimin e maceve të mëdha, kryesisht klyshët e Luanit dhe kafshëve të tjera të egra, për tregti, për selfie apo për promovim të bizneseve. Kjo situatë jashtë kontrollit ngriti shqetësimin aktivistëve të mbrojtjes kafshëve në Shqipëri. Zërin e tyre do ta përcjellim edhe sot në dita jonë. Vepra Elektra me regji nga Kiço Londo, që ishte premiera e pare teatrit Shëtitës Çajupi për këtë vit, pati pas suksesit që pati në Durrës, do të vijë edhe në skenën e teatrit kombëtar eksperimental Kujtim Spaj Vogli. Elektra është në shfaqje sipas tekstit të Sofokliut dhe tregon historinë e Elektrës, një fëmijë i etur dhe i paduruar, e cila kërkon akmarrje për vrasjen e babait të saj. Regjisori Kiço Londo do të jetë me ne në studio për t'na treguar më shumë për shfaqjen që do të ngjitet në skenë në kryeqytet. Mirë, këto janë temat për sot, nuk të pyeta fundjavën si e kalove. Fundjava nga ato ditët shumë pak si me shi, mirë, u shplodha, Ka qenë pak nga ato fundjavat... Nga ato të përtacet me zidenja shpijem. Në vërtet, ashtu ishte edhe për mua... Ti s'pat nuk në indeshe në gjithë? Po, më duke shtuar edhe fitimin e indeshjeve të radhës. Se duke, si kur... Që kur vjenë mëgjes, duke që vjenë kështu si fitimtar. Po, du të tregoj shumë se kemi shumë ndeshe këto kohë, kështu që kemi do gjabët folur. Por, shkojmë të shpreja e ditës, pa u mërko. Shkojmë bak se çfarë kemi përzgjedhur për sot dhe është një ish president i Shteteve të Bashkuara, bërë fjalë për Abraham Lincoln, i cili ja çfarë thotë. Ja se çfarë thotë. Ai thotë se nëse doni të vini në prov karakterin e njeriu, jepini atij pushtetin. Dhe besa kjo është një prov për të tërë ata që kemi parë të gjisin ose të ulen në karikën e pushtetit shpesher. Edhe një shprehje për cilën nuk besoj që është hera parë që njerëzit e dëgjojnë, kështu që. Jo, jo, shumë interesante në fakt. Por le të themi. Kemi edhe pak kështu të modifikuar edhe në shqipneve, të hyjë vetë janë qef ton disa, kështu që është pak ashtu. Abraham Lincoln ndërkohë ishte një politikan, burr shteti i cili shërbeu edhe si avokat, por shërbeu megjithasi Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës midis viteve 1861 dhe vitet 1865. Lincoln urdhëroi Shtetet e Bashkuara gjatë luftës civile, lufta e përgjakshme, morali të madh, si dhe në krizën më të madhe politike. Në këtë mënyrë ai e ruajti bashkimin, hoqi skllavërinë, forcoi qeverinë federale dhe modernizoi ekonominë amerikane. Por jo vetëm kaq, në vitin 1860 u kandidua për president të Shteteve të Bashkuara nga Partia Republikane, por pati shumë pak mbështetje nga shtetet, që ishin pro skllavërisë. Ai mori shumë vota në veri dhe fitoi zgjedhjet për president me 39.7% të votave, më shumë se sa rivali i tij demokrat. Lincoln u bë dhe një ndër presidentët më të mëdhenj amerikan, i cili për të ruajtur bashkimin e vendit gjatë luftës civile, bajti më shumë detyra se cili do president tjetër. Në 1863 ai njoftoi lërimin e skllavërve me shpalljen e emancipimit. U rizgjodh në krye Shteteve të Bashkuara në vitin 1864 dhe duke pasuar si qëllim një fitore edhe në pjesën veriore të vendit, por u vra në fund të luftës. Mirë, pra sollëm kështu Abraham Lincoln, duke qenë se ai ka lindur në 12 shkurtin e vitit 1809 dhe kujtojmë edhe një herë tjetër pra shprehjen e tij. Nëse doni të vini në prov karakterin e një njeriu, i jepini pushtetin edhe pastaj do ta shihni se çfarë njeriu është. Në fakt ka të drejtës, çfarë nuk keni parë me njerëz që kanë hyrë në karrige dhe që janë thuajse. Por edhe çfarë nuk shohim me njerëz që hypin sa ulen vetëm pak fare te ajo karrige, vetëm një herë ose një dy ditë. Prove madhe në gjithsesi. Dakord, mirë, okay. Mbasi e nisëm kështu me Abraham Lincoln, tani kthehemi tek informacionet tona, çfarë ka ndodhur 24 orë të fundit, ju tregojmë tani. Dy turist belg janë shpëtuar në orët e vona të natës së të dielës pasi kishin humbur gjatë eksplorimit të fshatit Kloik. Sipas një oftimit zyrtar, dy vajzat kishin humbur rrugën rreth orës 15 dhe si pasojë kishin mbetur të izoluara në terrenin e thepisur të malit. Grupi i punës i realizuar më njëherë organizoi një operacion kërkim shpëtimi. Pas disa orësh kërkimesh intensive për shkak të terrenit të vështirë dhe të thepisur, si dhe të largësisë së vendit nga zona që mund të përshkrohet me automjete, është bërë lokalizimi i turisteve të huaja. Shërbimet e policisë dhe ato mbështetëse ju kanë shkuar në ndihmë turisteve, duke ju dhënë edhe ndihmën e parë mjekësore, si dhe duke i pajisur me ushqime dhe me veshje. Temperaturat e ulta me reshjet shumë të shiu për zjerë dhe me dëbor që kanë shëgjëruar ndeshën e djeshme Skënderbeu, Kuksi, Solën, një situata spak normale tek një pjesë e futbolistëve të dyja skuadrave
Me ndërlikuar u paraqit situata tek dy futbollistë, njëri Kuksit e tjetri Skënderbeut, ku për njërin prej tyre u desh dhe ndërhyrja e mjekëve të Spitalit Rajonal Korçës, të cilët me ambulancë kanë dërguar në departet e kësaj urgjence për trajtim më të specializuar. Pas ndihmës së dhënë nga dy stafet mjekësore, ai Kuksit dhe ai Skënderbeut, situata u stabilizua. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të mblidhet këtë hënë për herë në prapër të parë në Seli që para që prej nisjes së aksionit në parlament. Në këtë mbledhje do të bashkohen grupet e deputetëve të demokratëve të Gazmend Bardhit dhe atyre të Sali Berishës, duke u konsideruar kështu edhe si hapi i radhës drejt bashkimit. Sipas njoftimit, mbledhja do të zhvillohet sot në orën 15 në Selinë qendrore të Partisë Demokratike. Lulzim Basha ishte në Dimal, ku mori pjesë në kuvendin zgjedhor të Degës Partisë Demokratike. Ai vuri theksin të fundit pa ndëshkueshmëri si Chelsea që do të hapë dyert e Evropës për Shqipërinë. Mirë po qëndrojnë të zhvillimet e politikës, pasi për mbi 5 orë socialistët zhvilluan me dyert të mbyllura mbledhjen e asamblesë kombëtare ku pothuajse të gjithë drejtuesit politik dhe ekipet e tyre ishin në qendër të kritikave për performancën e dobët. E ndërkohë Partia Socialiste nga data 15 shkurt deri më 15 prill do të jetë një proces të brendshëm zgjedhjesh, ndërkohë që Kongresi do të mbahet në 33 vjetorin e kësaj forceje politike. Kryesocialisti Edi Rama për 5 orë në mbledhjen e asamblesë kombëtare skanoi punën e drejtuesve politik për situatën brenda partisë. Me objektivin për riorganizimin e kësaj force politike, kreu i Selis Ros ka vendosur ultimatum për çdo drejtues organizate politike që nuk ka performuar si pas pritshmërive, duhet të largohet nga detyra. Mësohet se brenda mbledhjes me dyert të mbyllura, Rama ka shprehur pakënaqësi për analizën e qarkut të Tiranës, raport të cilin e ka cilësuar si burokratik si ato të organizatave ndërkombëtare. Pas inspektimit të ministrës së shëndetësisë si e dërguar e kryeministrit, puna e Partisë Socialiste në Kavaj mbetet ende një shqetësim për të majtët. As Shkodra nuk ka arritur pritshmëri të kënaqshme drejtimin e Elisa Spiropalit. Në këtë mbledhje, Rama dha edhe një shembull që nuk duhet të ndiqet nga anëtarët e tjerë të Partisë Socialiste, duke drejtuar gishtin ndaj Olta Gjaçkës. Pakënaqësitë ndaj saj lidhen me mosaktivizimin në rrjetet sociale, që nga momenti që u largua nga posti i ministrisë së jashtme. Edhe pse e pranon që Partia Socialiste nuk duhet të jetë vetë kënaqur, Edi Rama para gazetarëve u mundua të minimizonte problemet e brendshme të forcës politike që drejton. Nëse mund të flasim për kritika, atëherë do thosha që ka pasur një qasje vetë kritike nga të gjithë bashku, duke filluar nga unë. Unë kam pak pakënaqësi për çdo gjë që bëj vetë, për çdo gjë që bën qeveria, për çdo gjë që bën Partia Socialiste, sepse pakënaqësia më ka çuar dhe më çon përpara dhe pa pakënaqësi do të thotë që nuk kemi më asgjë për t'i dhënë këtij vendi, po ram në vetëkënaqësi, atëherë s'kemi më funksion. Nga data 15 shkurt 15 mars do të zgjidhen drejtuesit e rinj të organizatave, ndërsa me 16 mars do të mbahet takimi tjetër i asamblesë kombëtare në Durrës, me fokus jo vetëm rezultatin e zgjedhjeve, por dhe antarësime të reja. Në ditëlindjen e 33 të Partisë Socialiste do të mblidhet dhe forumi më i lartë vendimtar se i kësaj force. Do të rihym në proces për zgjedhjet, të cilat parashikojmë të përfundojnë në 15 prill, dhe nga 15 prilli do të përgatitemi për procesin e zgjedhjeve me një antar një vot për delegatë të Kongresit që do zhvillohet në muajin qershor, që në zgjedhje arshme të marrim fitoren më shëmbullore të gjithë këtyre proceseve zgjedhore që kemi zhvilluar deri tani. Gjatë vizitës në Shqipëri, sekretari amerikan i shtetit Anthony Blinken do të takohet me 15 shkurt me kryeministin Edi Rama. Ka një domethënie të veçantë ardhja e sekretarit të shtetit në Tiranë për kontekstin në cilin sot ndodhet Europa dhe bota. Ka dhe një domethënie për faktin që vjen në të njëjtën ditë kur jepet vendimi për çështjen me Gonika? Mirupafshim.
Kryeministri Agim. Ja, shumë pusqeshje u largua kryeministri. Mo më duket sikur ka zgjedhje 6 muaj shumë sa flitet për zgjedhjet, edhe aq shpejt sa fillojnë përgatitjet. Në fakt nuk janë aq larg. Po çojmë pak se si do të shkojë ky reorganizim i brendshëm. Do kemi pas pak edhe kolegun Ervin Koçin në studio për të folur për gjitha zhvillimet politike, kështu që na ndiqni. Ndërkohë, kemi një sondazh që lidhet me abuzimin e kafshëve sot në program, edhe ju pyesim edhe juve se si keni reaguar, nëse keni reaguar. Kur jeni përballur me abuzim ndaj kafshëve, dhe kemi vënë edhe tre alternativa. Kam lajmëruar autoritetet, shpjesa më e vogël që votojnë, pra askush nuk lajmëron me sa duket autoritetet kur sheh abuzim ndaj kafshëve. Kam ndërhyrë personalisht, okay, kjo është për të duar të rrokitur dhe është e bukur. Ndërkohë që kam qëndruar indiferent, është pjesa tjetër që ndoshta Olona nuk ka pasur ndonjëherë kafsh në shtëpinë e saj. Po, po, kjo është vërtet. Pak e ndjeshme ndaj këtij fenomeni. Është diçka e re sepse edhe ne nuk kemi mësuar shumë. Megjithatë, gjithsesi besoj që do të jetë pas pak gjë e bukur për të parë diçka që të keq trajton kafshën e tij, natyrisht. Por që pjesa më e madhe votojnë që kam ndërhyrë personalisht, kjo është pozitive. Se mbas autoritetet ndoshta ende nuk kemi mësuar t'i lajmërojmë për raste të tilla, por të paktën ndërhyjmë personalisht, kjo është gjë e mirë. Kështu që edhe për këtë temë do të flasim më gjerë vetëm më vonë, por tani është momenti pak ta ndezim ritmin. Ta ndezim ritmin, shkojmë pak tek muzika. Jemi në nëntë shkurtën e 2004-s dhe na vjen në ndihmë këtë radhë në mëngjesin e sotëm Coldplay sepse fiton çmimet e 46-ta Grammy pikërisht me këngën Clocks dhe
në fakt për gjithë ata që nuk e kanë ndjekur dhe duan të kenë një eksperiencë pa arrueshme në stadiumin për shembull, jo vetëm me futboll, por edhe me këtë rrokun e lehtë, edhe kush ka qef Coldplay mbi të gjitha duhet të shkojë absolutisht ndjek një koncert Coldplay. Unë nuk kam shkuar, meqëra fjala, por që e kam dëgjuar nga ata që kanë provuar, kam në to-do list të shnuar atje, është një eksperiencë që duhet provuar patjetër. Absolutisht, po. Mirë, tani shkojmë pak tek Monti, vim nga një fundjavë. Jo ashtu siç kishte shkuar java në fakt, do Tanja na paralajmëroi për këtë gjë. Po, prej ditës, kujdes. Tanja na trego pak sot filloi brendur. Fundjava ishte, mjaft e ngrohtë, termometri ngjiti 24 gradë Celsius. E shtuna e vrejtu për kaloj e ngrot, e djela në mezit soli dhe rënje temperaturë, shpërveç se ato rëbeshet e shpeshta dhe ato suhit të vonga të breshe. Po, sot pra qitë situata mjaft më mirë, si do qofë reshjet mbeten prezente. Dhe pse në sasi të paktaj dhe dita e sotme do të mbetet me reshje, kryesisht në pjesën parë të ditës kemi prezencë reshjeve të pakta, her pas herë ka reshje. Gjatë gjithë ditës së sotme kemi intervale mjaft të gjata pa reshje dhe me kthjellime afat shkurtra do të thosha, apo kryesisht brandësira dhe prezencë e reshjeve në të gjithë territorin shqiptar. Reshjet do bëhen në zonat e thella malore në 900 apo 1000 metra lartësi nga niveli i detit. Pjesa tjetër do të mbetet në kushtet e reshjeve të pakta të shiut, ndërsa ultësira perëndimore do të ketë her pas here rrebesha fatshkurtra si në brendësi të territorit ashtu edhe në vijën bregdetare. Në pjesën parë të ditës kemi thuajse në të gjithë territorin shqiptar, ndërsa gradualisht pas dite kemi kthjellim të kushteve të motit në veri fillimisht dhe gradualisht edhe në qendër dhe në jug sonte në mbrëmje dhe gjatë natës. Megjithatë, termometri ka shënuar rënje mes ditën e dieshme, rënja ka vijuar sonte gjatë natës, por edhe mëngjesin e sotëm kemi rreth 1 grad përgjithsisht në zonat malore, ndërsa në zonat e ulëta dhe në bregdet gjatë mëngjesit termometri luhatet nga 4 deri në 7 apo 8 gradë Celsius. Në orët e mesditës do të kemi rënje krahasuar me një ditë më parë, një rënje krejt të lehtë shënon rreth 10 gradë maksimum muj për zonat malore, ndërsa në zonat e ulëta dhe nato bregdetare termometri maksimal nuk e ka përse mblerën prej 16 gradë Celsius. Krahasuar me fundjavën, kryesisht me të shtunën, jemi rreth 8 apo 9 gradë më pak në mesditën e sotme, megjithëse ka shënuar termometri një rënje kaq të theksuar, jemi në vlerat tipike të muajit shkurt për mes ditën, ndërsa në orët e mëngjesit, vetëm sot për edhe në vijnë, mbetemi në temperatura mjaft të larta referuar normalitetit, ku termometri duhet ishte në minus 2 apo minus 3 në zonat malore dhe rreth 4 apo 5 gradëve në zonat e ulëta dhe në ato bregdetare. Ky është informacioni për ditën e sotme, do jemi sërish së bashku të paktën dhe dyert e tjera me motën rajon, por edhe me një shikim më afatgjatë të kushteve të motit, jo vetëm treditori, duke qenë se është dhe fillimi java, ne zakonisht japim një tendencë të gjithë javës për gjithë ato që na ndjekin që bëjmë plane më afat gjata se sa treditori. Pra, po të pyesim tani sa nëse do të zgjas ky mot i paqëndrueshëm edhe jo, për shumë. Këtë mund ta themi, nesër vetëm rishë krit të papërfillshme në zonat e izoluara Ulona. Megjithatë detajet do të japim në prezantimin tonë të tretë, por që sot pasdite ka një përmirësim të situatës së rreshjeve. Temperaturat edhe pse kanë rënë janë të larta, çfarë do ndodh me temperaturat për ditët në vijim, se kanë ndryshime, ne do të jemi sërish bashkë në prezantimin tonë të tretë japim dhe detaj për temperaturat në vijim. Bukur. Ne shohim disa rubrika të shkurtra tani dhe të presim prap me informacionet e tjera. Jedhim pak një sy tani se si është trafiku ora 7:20 minuta dhe duket sikur qyteti është ende në gjumë, sepse po të shohim hartën, është e gjitha me ngjyrosur me jeshile të paktën për momentin. Do ta bëjmë ndryshe sot, do të shohim rrugët të cilat janë të boshatisura krejtësisht. Është 21 dhjetori, është rruga e Durrësit, rruga e barikadave, rruga e Dibrës, rruga Hoxha Tasim, janë të gjitha të lira si kundër mund të shini. Ndërkohë që si çdo mëngjes e ngarkuar paraqitet situata me trafikun në segmentet e zakonshme në rrugën konferenca e Pezës, në zonën e kombinatit, e shohim pak trafikun këtu të krijuar që tani në orën 7:20, më pak tek rruga Teodor Keko ka vetëm një segment të shkurtër të ngarkuar me trafik tani në ardhje të kryeqytetit, por pjesa tjetër është e lirë dhe e sugjerueshme për të kaluar tani, vetëm nëse nxitoni pra deri përpara orës 8 apo 8:30 jemi këtu tek rruga Teodor Keko, sepse pastaj e shohim se si të gjithë ata që vinë nga autostrada e Tiranë-Durrës ngjeshën këtu tek kjo rrugë edhe formohet edhe ai trafiku i zakonshëm
edhe i madh i pasorës të. Shojmë kthes në Kamzës me trafik sot, jo vetëm këtu në ardhjen dhe në kryqëzimin me rrugën 29 nëntori, pra kur futen për në autostradën Tiranë-Durrës, por edhe këtu tek ura e institutit është një trafik i krijuar, mund të ndiqni gjithë kyçiriti këtu me të kuqe, rruga Kastriotët, siç njihet ndryshe. Më pas, shojmë kryeqytetin në zonat e tjera të saj, është krijuar pak trafik të themi këtu tek rruga Ferit Gjajko, nga ana tjetër rruga Asim Vokshi duket krejtësisht e lirë, krejtësisht e kalueshme edhe në rruga përpara qendrës spitalore universitare Nën Tereza, që zakonisht ka trafik në këto orë të ditës, shumë pak këtu tek rruga Hoxha Tasim, ndërkoj që ka nisur të formohet tani trafiku, shkojmë se si ndryshon, pra edhe minut pas minut, ka nisur të formohet pak trafiku edhe tek rruga e Dibrës. Pjesa tjetër pastaj nga ana lindore kryeqytetit është okay, shojmë rrugën Elbasanit që ka nisur pak trafiku këtu pran ishparkut shtatë xhuxheve, por ende nuk është asgjë për të shqetësuar, ambasada amerikane, fakulteti histori filologjisë duket lirë, edhe gjithë rruga këtej pastaj që ngjitesh për në rreth rrotullimin e Saugut është komplet e lirë, kështu që unaza e madhe e kryeqytetit mund të përshkrohet në këto momente sepse është e gjitha e lirë. Përkundrazi pastaj nuk ka ndonjë segment rrugor për cilin duhet ju vëmë në dieni që të keni kujdes apo ta shmangni në këto moment të ditës. Është krejtësisht i kalueshëm qyteti në këto momente. Ora 7:22 minuta. Mirë, ndërkohë tani shkojmë te kalendari i datës së sotme, shohim ngjarjet e fakte dhe më pas shohim dhe faqen e parë të dy CNN-it dhe CNN-it. Mia 850. Dorëshkrimi origjinal i fjalimit të lamtumirës së presidentit George Washington shitet për $2,300. 1912. Përmbyset nga froni 6-vjeçari Puyi, perandor i Kinës. Në këtë mënyrë mori fund perandoria kineze 2000-vjeçare dhe udhëheqja 267-vjeçare e dinastisë Manchuriane. 1994. Katër grabitës fute në Galerinë Kombëtare të Arteve të Norvegjisë dhe vjedhin pikturën ikonike të Edvard Munchit, The Scream. Piktura ishte zhvendosur poshtë në një galeri të dytë si pjesë e festimeve olimpike. Ajo pikturë u gjete pa dëmtuar më 7 maj 1994. 1919. Me një ceremoni madhështore u bë varrimi i Ismail Qemalit, e gjithë popullësia e Vlorës ishte mbledhur në skel. Në orën 10 paradite, trupi i pajet Ismail Qemalit, nga tërtesa e komandës së bazës navale, u vendos mbi shtratin e topit, që aty korteu i madh u nis drejt qytetit. 1999. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bill Clinton, i hetuar me kërkesën për shkarkim nën akuzat e dëshmisë rreme dhe pengimit të drejtësisë në çështjen Monika Lewinsky, u shpalli pafajshëm nga Senati. 2002. Në gjykatën e OKB-s për krime lufte, filloi gjykimi i presidentit i Jugosllavisë Slobodan Milošević, i proceduar për 66 vepra penale të ndryshme. Përfshi këtu masakrat dhe krimet kundër njerëzimit gjatë luftës së Bosnjës. Miloševiçi u dorëzua dhe u dërgua në burgun e Beogradit më 1 prill 2001. Ai vdiq ende pa përfunduar procesi gjyqësor. 2019. Vendi i njohur si Republika e Maqedonisë riemërtoi veten si Republika e Maqedonisë së Veriut në përputhje me marrëveshjen e Prespës, duke zgjidhur një mosmarrëveshje të gjatë për emrin me Greqinë. Okay, marrim tani informacionet tjera nga faqja e parë e A2CNN dhe CNN-it, sepse janë të shumta. Në fakt do të nisim më njëherë me A2CNN. Shohim faqen e parë të A2CNN-it dhe zhvillimet e politikës janë në qendër të vëmendjes dhe Asambleja e Partisë Socialiste gjithashtu dhe deklaratat e kryeministrit Rama përpara gazetarëve.
A i ka kërcënuar Arben Akmetaj, ka qenë kjo pyetja që ishte bërë kryeministrit dhe ai ishte përgjigjur duke thënë se kush ka probleme me drejtësinë do të përballet me të. Por bëjmë një përmbledhje të shkurtër të ditës së djeshme, ne jemi prononcim pra për gazetarët. Rama foli për një sër çështje të diskutuara jo vetëm brenda mbledhjes, por edhe jashtë saj. Sipas Ramës nuk bëhet fjalë për ndryshime, por se riorganizimi do të bëhet në të mirë të punës për të arritur objektivat e vendosur për zgjedhjet e 2025-s. Kur socialisti pranoi se është e nevojshme për një hapje të partisë dhe refuzoi ndërkohë të flasë për deklaratat e Akmetaj. Shohim gjithashtu se dhe zoti Berisha ka folur për Asamblenë Kombëtare të Partisë Socialiste nga balkoni i shtëpisë së tij, duke thënë se Rama përdori kodin e mafjes. Temperaturat e ulta gjatë ndeshjes Skënderbeu-Kuksi, dy futbollistë nisen me ambulancë në spital. Me gazetarin ton Artina Lili do të marrim më shumë informacion rreth kësaj ngjarje. Gjeni edhe sondazhin, ju pyesim këtë radhë për nëse keni një reagim pra kur jeni përballur me abuzim ndaj kafshëve, na jepni mendimin tuaj duke votuar. Shojmë nga zhvillimet ndërkombëtare, breshëri dronësh iranian mbi Ukrainë, presidenti Zelenski vjon reformatimin e kabinetit të luftës. E rënë në Kavaj u raportua si vdekje natyrale, por 75 vjeçaria u vran nga djali me probleme të shëndetit mendor. Shojmë se si në fakt ka ndodhur shumë aksidente gjatë fundjavës, makina del nga rruga dhe shpërthen në flak në Belsh, lëndohet një 8 vjeçare, shpëtojnë mrekullisht nëna dhe fëmia tjetër. Gjeni të plot dhe programin Diagnoz nga Friskida Miloti, temat dhe gjithçka që dhe këshillat me gjithat mjekve i gjeni në brëndësit faqes dhe në kanalin ton të YouTube-it, por shojmë sërisht politikën dhe rikthehemi tek Asambleja, pasi Rama është i pakënaqur me socialistët, janë zbardhur dhe detajet nga mbledhja dhe cilat kanë qenë kritikat që kryeministri ka bërë ndaj të tyre. Ndërkohë zonja Balluku ka inspektuar rjetin e ri të kanalizimeve në Mat, paralajmëron penalizime për ndonjësit e ujrave larës. Dhe zhvillimet ndërkombëtare, shojmë në Kosovë, Kosovë ne të dalim zot publikohet logo e 16 vjetorit të pavarësisë që do të jetë kjo që shikoni në ekran. Dhe më pas shohim se si shqiptarët përçajnë para zgjedhjeve ku vendin Maqedoninë e Veriut shkarkon dy ministra shqiptar. Dhe shohim zhvillimet ndërkombëtare. Në Itali në fakt ka ndodhur një ngjarje vërtet e rëndë, pasi ka ndodhur një vrasje horrore, ta quajmë kështu, burri vret gruan dhe mbyt me zinxhir dy fëmijë duke thënë se na kishin pushtuar demonët. Por dhe të tjera zhvillime ndërkombëtare me Trumpin, i cili ka alarmuar NATO-n dhe shumë të tjera i gjeni në brëndësi të faqes, por për më shumë detaje shohim pak dhe CNN-in për të marrë më shumë informacione. Shumë dhe një faqin e partë, CNN-it ka shumë zhvillime të ndryshme atje, por ajo që shkruhet me titull të madhë në fakt në kryet faqes është dy pengjet shpëtuara nga Rafah në një operacion special, thot Izraeli, bëhet fjalë për pengjet që u morën 128 ditë më parë gjatë sulmit Hamasit më 7 tetor në Izrael. Lajmi për lirimin vjen pasi Rafah u godit nga sulmet izraelite. Shohim se si më shumë se 60 njerëz u vran nga sulmet e izraelite në Rafah sipas shoqatës së gjysmëhënës kuqe palestineze thuhet këtu. Ndërkohë, Biden thekson nevojën për të përfituar nga Kongresi i bërë në bisedën me Netanyahun. Pse vetëm një rrjedhje ndihme po në Gaza, shtrohet pyetja në faqen e parë të CNN. Ndër të tjera, një vajzë palestineze 5 vjeçare u gjetë e vdekur pasi u bllokua në makinë në zjarrin izraelit. Audioja tronditse zbulon momentin kur një familje u vra në Gaza. Edhe një kronik e zgjeruar këtu në faqen e parë të CNN-it. Senati i Shteteve të Bashkuara ndërkohë afrohet miratimit paketës së ndihmës për Ukrainën dhe Izraelin pavarësisht kundërshtimit të Donald Trump. Netanyahu udhëzon ndërkohë ushtrinë izraelite që të hartojë një plan për të evakuuar më shumë se 1 milion njerëz nga Rafah, ndërsa afrohet edhe më shumë ofensiva. Këto janë ndërtitujt e parë në CNN, ecim më tutje. Shohim kemi zhvillimet të rëndësishme nga sportin fakt në CNN, shohim se si në Super Bowl të vitit 2024, pra në kampionatin Amerikan të futbolit, janë Kansas City Chiefs që bëhen kampionët e parë që fitojnë dy titull radhazi, pra në NFL pas 19 vjetësh, janë Kansas City Chiefs, edhe shohim këtu edhe këngëtarën e famshme Taylor Swift, e cila ka qenë prezente në stadium për të ndjekur partnerin e saj të ri, por edhe skuadrën e Kansasit, ndërsa fitonte titullin e dytë radhazi në një ndeshje thuhet këtu që nuk dihej deri në fund se si do të përfundonte. Ndër të tjera, shohim se si ka edhe zhvillime
të zeza le të themi, të trishta këtë mëngjes sotëm në CNN dhe bëhet fjalë për ndarjen nga jeta të maratonumakut, rekordmenit botëror Kelvin Kiptum, vetëm 24 vjeç ka humbur jetën në fakt. 24 vjeç është rekordmeni i maratonës, ka humbur jetën mëngjesin e sotëm le të themi në rrugët e Kenjas në një aksident rrugor. Mund ta hapim pak ta shohim edhe më gjithësisht. Ja tek bëhet fjalë për Kelvin Kiptum. Është ky atleti këtu i cili vetëm tetorin e kaluar arriti të vendoste një rekord botëror të ri në maratonën, pra atë të Chicagos, në kohë 2 orë e 35 sekonda arriti të ndalë të kronometrin Kiptum, duke vendosur edhe një rekord botëror që u ratifikua, thuhet këtu vetëm pak ditë më parë nga organizata botërore e atletikës, dhe të gjitha parashikimet në fakt për Kiptum, duke parë dhe formën e tij, thonin se në maratonën e këtij viti do ta thyente rekordin e tij dhe do ta arrinte nën 2 orë, pra do të vendoste një rekord të jashtëzakonshëm, por që fati nuk e deshte kështu, bashkë me trajnerin e tij, me Gervais Hakizimana, është ndarë nga jeta Kiptum në një aksident rrugor në rrugën e Rift Valley, edhe ndërsa udhëhiqte, pra ndërsa ishte me makinën e tij Toyota Premio bashkë me trajnerin e tij, thuhet këtu është ndarë nga jeta, ka humbur kontrollin edhe më pas është përplasur me një pemë të madhe, e për fat keq është ndarë nga jeta pikërisht Kelvin Kiptum. Ky është lajmi i trisht i mëngjesit sotëm për sa i përket sportit, ndërkohë që ndër të tjera kemi edhe zhvillime të tilla si India fjeston lirimin e 8 shtetasve të arrestuar në Katar për akuzat dhe raportuara për spionim AI, inteligjencë artificiale, ngjall diktatorin e vdekur në epokën e rremet e elektoratit tani, ndërsa bëhet fjalë për një palë zgjedhjesh edhe atje. Shohim se si sekretari i mbrojtjes Austin i transferon detyrat zëvendësit teksa është i shtruar në spital. Kemi një adoleshent kinez këtu që ka thyer rekordin botëror të 100 metrave stili lir në not në kampionatin botëror. Beyoncé ka prezantuar ose le të themi ka njoftuar në Super Bowl, kur ishte edhe hapësira publicitare edhe e koncertit madh se do të ketë një tjetër këngë të re. Asher ishte ai që ka qenë krye ylli i Super Bowlit, e themi në atë që në njëherë merr edhe vëmendjen më të madhe, më shumë se sa ndeshja, është spektakli midis dy pjesëve, dhe Asher pas shumë vitesh është kthyer sidomos me këngën e tij klasike Yeah. Dhe e fundit Feng Shui mjeshtri bën parashikime për Donald Trump dhe Taylor Swift për vitin e ri hënor, dhe nëse nuk e keni idenë se çfarë është Feng Shui, është një geomanci kineze, një praktike lash tradicionale e cila pretendon se përdor forcat e energjisë për të harmonizuar individët me mjetet edhe ambientet që janë përreth tyre. Diçka pak abstrakte, megjithatë mund të shohim edhe mund të gjejmë informacione akoma dhe më shumë të detajuara nëse futemi në brendësi të faqes së CNN-it edhe t'i shfletojmë të gjitha, janë pafund atje. Mirë, do t'i shohim edhe pak më vonë ato dhe të tjera zhvillime, por ndërkohë ju kujtojmë që pas pak do të jemi edhe me gazetarin Ervin Koçi, me cilin do të komentojmë dhe zhvillimet politike nga seanca e fundit parlamentare tek Asambleja e PS-s që u mbajt pikërisht këtë diel. Për këto tema flasim pas pak në ditën e ardhshme. Kauzat e protestave. Është një fakt që rithemelimi është shumica në Partinë Demokratike. Gjatë arrestit në shtëpi ke të gjitha ndalimet që ke dhe gjatë arrestit në burg. Për vetë Partinë Socialiste është një ditë të cilën e kanë pritur gjatë derisa kanë 30 vite që akuzojnë publikisht zotin Berisha. Kjo nuk quhet në rrugë Salës, por quhet rrugë shpresës. Ndërkombëtarët kërkojnë që të ndërmjetësojnë uljen e palëve në dialog. Përgjësia qeverisë është e kryeministrit, përgjësia penale është individuale. Këtë herë Rama ishte i prerë në argumentim. Ka luksin që të ketë përballë një opozitë që është e dobët.
A2, partner ekskluziv i CNN në Shqipëri. Kemi me informacionet në dita jonë. Ish presidenti amerikan Donald Trump alarmon aleatët e NATO si gjatë një tubimi elektoral a nxiti Moskën të sulmoj çdo shtet që nuk paguan pjesën e vet detyrimeve si pjesë e mbrojtjes së përbashkët. Shtëpia e Bardh i cilësoj komentet e tij si të smershme. Rusia nuk dalë dhe lëshon 45 dronë prodhuar në Iran kundër Ukrainës, përfshirë dhe rajonin e Kjevit. Vala masive e sulmeve erdhi teksa Zelenski vijon riformatimin e kabinetit luftës, duke mëruar shefin e ri forcave toksore. Bota parlamëron Izraelin të heqë nga planet për të sulmuar Rafahun, qytetin kufitar me Egjiptin, ku janë strehuar shumica e popullsisë së Gazës. Por Izraeli nuk ka ndërmend të ndalet, pasi siç thot, nuk po hyn në Rafah. Nuk e fit pra, po nuk yri në Rafah, nuk e fiton luftën në shkyr parlamentin e tij. Presidenti Hungareze u dorëhoq gjatë një fjalimi të drejtpërdrejt televiziv, pas protestave që shpërthyen vend lidhur me një rast pedofilie. Novaku vun shënjestër pasi i dha amnisti një të dënuari që kishte fshehur abuzimet me të mitur. Ashtu si kurse kishte parlajmëruar në seancën e Këshillit të Sigurimit të OKB-s, kryeministri i Kosovës Albin Kurti u shdrejtuar komunitetit serb përmes një videoje në Facebook në gjuhën serbe, ku sqaron rregulloren e Bankës Qendrore për euron si valutë të vetme për pagesë nga një shkurti dhe heqjen e dinarit. Ai ka bërë gjithashtu me dije qytetarët serb se Kosova nuk e ka ndaluar dinarin, ashtu siç nuk ka ndaluar as valutat e tjera përfshirë dollarin. Dhe se rregulloria e re nuk e ndalon Serbin të ndihmoj financiarisht qytetarët e komunitetit serb në Kosovë. Dakle, Kosova nje zabranë. Kosova nuk e ndaloi dinarin ashtu siç nuk e ndaloi as dollarin, as funtën dhe as frankun zviceran. I vetmi ndryshim është se nga një shkurtje parat nuk mund të kalojnë kufirin me fas, siç nuk mund të bëhet në asnjë shtet demokratik, por mund të vinë përmes llogarive bankare të tërhequra në euro. Kjo politik mbron qytetarët nga kërcënimet e krimit organizuar, trafikimit me armë dhe pastrimit të parave. Deri më tani, mënyra e futjes dhe transportit të parave për te kufive u mundësonte grupeve kriminale të merrnin para të importuara ilegalisht, duke forcuar kështu ndikimin e tyre mbi popullin, duke friksuar masat dhe duke inkurajuar kriminalët nga kreu i shtetit serb. I ohrabrivanje kriminalaca od samog državnog vrha Srbije. Nuk isha dëgjuar në fakt ndonjëherë Albin Kurtin duke folur serbisht, gjithsesi po qëndron atje stoik kryeministri i Kosovës edhe kundrejt thirrjeve të ndërkombëtarëve për sa i përket futjes dinarit serb si monedhë edhe për qytetarët serb të Kosovës. Gjithsesi shkojmë tani te moti në rajon. Shkojmë te moti në rajon, e kemi tani përsëri këtu për të na treguar se si do të jetë pikërisht atje në Kosovë, ku ishte edhe kryeministri Albin Kurti, po edhe në Maltëzi, edhe në Maqedoninë e Veriut apo jo. Në fakt, Kosova dhe Maqedonia e Veriut paraqiten në kushte më komode se sa Shqipëria, por edhe Malizi do të ketë rreshje të pakta shiu dhe dëbore në Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut, megjithatë do të jenë rreshje krete fatshkurtra gjatë ditës së sotme, më së shumti në gjysmën perëndimore të Kosovës, sikundër edhe në gjysmën perëndimore do thosha të Maqedonisë së Veriut. Ndërsa Malizi paraqitet me rreshje gjatë gjithë ditës së sotme deri vonë në mbrëmje kur pritet përmirësimi i kushteve të motit në Malinezi, sikundër pritet edhe për veriun e territorit shqiptar, megjithatë deri në mbrëmje rreshjet janë shpeshherë prezente, rreshjet dëbore në zonat malore të në zonat veriore dhe veri lindore të Malit të Zi, ndërsa rreshje të pakta shiu shpeshherë në formë rrebeshi në pjesën tjetër të Malit të Zi. Për sa i përket vlerave termike, ka patur një rënje të temperaturave edhe në rajonin e Ballkanit dhe në tre vende të fqinjme të territorit shqiptar, sikundër ka ndodhur edhe në Shqipëri, kryesisht rënja është shënuar në vlerat maksimale, pra në temperaturat e mesditës. Si ditën e dieshme ashtu edhe ditën e sotme kemi një rënje të temperaturave, mëngjesi shënon rreth 2 gradë, vlera më ulët për Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut, ndërsa në minus nga 0 në minus 2 paraqitet vlera minimale për zonat malore të Malit të Zi. Përsa e përket rrove të mesditës,
prezenca e brendshirëve dhe rishirëve do të bëjë që termometri maksimal të mos e ka përsej vlerën prej nga 10 në 12 gradë Celsius, pritet maksimumi sot për Kosovën, ndërsa deri në 14 gradë Celsius do të ngjitet maksimumi në Maqedoninë e Veriut dhe po kaq 14 gradë Celsius do të jetë maksimumi sot në disa nga qytetet malazeze. Rikujtojmë të gjithë ju që na ndiqni që maksimumi në territorin shqiptar do të ngjitet në 16 gradë Celsius, pra nga 14 në 16 shumica e qyteteve shqiptare në shtrirën perëndimore të Shqipërisë. Ky është informacioni për Ballkanin. Tanë, për një informacion, Arova Taruaj do ta tregoje në fundjavë, në fakt thoshte për janarin është muaj rekord më i ngrohtë i të gjitha kohërave. Jam i saktë? Po, më, i të gjitha kohërave nuk mund ta themi sepse do duhet shumë kohë që të analizosh të paktën 140 vite. Po tani vonë herë besoj është. Po, është një ka qenë një janar i jashtëzakonshëm, mjaft i ngrohtë, megjithatë periudha krejt të shkurtra 2-3 ditore mjaft ftohta sërish mesatarja, pra kur bëjmë analizën mujore muaji rezulton i mjaft i ngrohtë. Kemi thënë dhe për shkurtin, megjithë pak ditë të ftohta që kemi kaluar, por edhe pak ditë të ftohta të cilat na presin deri në fund të këtij muaji dhe rendisin kryet renditjes të muajve janar ndër vite. Vjen jo vetëm janari, por unë besoj fort që deri nga shkurti marsi, por edhe muaji prill do të jetë ky katër mujori i parë i këtij viti do të renditet, do të jetë mjaft më i nxehtë sesa normaliteti dhe do shohim kur të përmbyllet domethënë edhe prilli që kjo pjesë e vitit do të jetë mjaft e nxehtë, përkon me në fundin e ndihimit të efektit El Niño, i cili ka filluar që nga qershori i vitit kaluar dhe zgjat deri nga muaji i prill. Dhe më pas është krejt tjetër historia, ajo çfarë na prej gjatë stinës së verës për këtë vit, por mbeten mjaft e ngrohta. Do të thotë që nuk kemi verë më të ftohtë se sa vitet e tjera. Po ka ndodhur, po do duhet që t'i shohim cilat do jena, cilat janë ato vite dhe ne edhe mund ta bëjmë këtë analizë. Po ka ndodhur shpesh që vera ka qenë gjithë qershorin dhe korriku ka qenë mjaft të freskët, ka patur thuajse çdo ditë rrebeshë shiu dhe ka qenë diku nga viti mbaj mend viti 2008-2009, ka qenë viti 2014-2015, pranvera dhe vera ka qenë mjaft të freskëta, ku ka patur më shumë shi se sa diell, aq më tepër që ka patur një rrënim të komplekseve turistike, sepse kanë anulluar shumë persona pushime. Ndikuar shumë drejt të turizmit. Mirë, duhet ta ulim në Tanjën. Po pse jo, po ulim Tanjën. Tek Arrigja dhe të flasim gjëra gjatë. Tanja, ku do u them te javë? Do t'ja lëmë luksin, do t'ja kryojmë këtë luks së vetes, të shkojmë në vende ku termometri maksimal sot shënon 30-32 gradë Celsius, do shkojmë në ishujt Filipina. Diell gjatë gjithë ditës së sotme, do shkojmë në gjirin e Manilës. Manila është dhe krye qyteti, është qyteti më i rëndësishëm dhe do thosha dhe ndër më të bukurit. 20 gradë shënon termometri në mëngjesin e sotëm. Pa 20 gradë shënon mëngjesi sotëm në Manila, ne nuk presim 20 gradë në territorin shqiptar sot. Si vlerë maksimale, aty është minimumi dhe 32 gradë Celsius. Duhet të thënë Tanja që ndoshta nuk është gushti moti më i mirë për të shkuar në këto ishujt Filipine. Muajt e tjerë të vitit mbase edhe tani është mirë, është shumë mirë, po edhe gjithë muajt e tjerë me përjashtim të ndoshta korrik gushtit, atje ka tajfun edhe ciklone shumë në atë periudhë në Mosgabon. Po, jo, janë për te i gushtit, janë për te i gushtit, kështu që 20 në kushtet e motit që është këto ditë, jo vetëm ditën e sot, me 20 dhe 32 gradë është fantastike. Të gjithë ato zonat tropikale dhe nën tropikale, rrebeshët aty janë zgjat një 3-4 orë rrebesh që bëhet nami dhe pas 3-4 orë të duket sikur shiko, e kam parë në film dhe nuk ka ndodhur. Okej. Hajde pra shkojmë shtrihemi atje në Manila. Nuk ka rrebeshje në Manila fare. As brendësira është diell gjatë gjithë ditës së sotme. Shkojmë atëherë çfarë ofron pikërisht ky qytet. Ikë.
shumë fakte të bukura edhe interesante këtu në dita jonë. Ecim tani shohim pak se çfarë ka pasur historia në sport në këtë datë. Është pikërisht futbolli, ai që do të nisim edhe javën e sotme me zhvillimet sepse më 12 shkurt të vitit 1919, të 2019, Olona, mos ngatrohem, se mos ta ngatroj edhe me afërsi. We'll be right back.
Ky është vendi ku fjala ka liri. Aty ku zëri dëgjohet dhe veprimi nuk ka kufi. Sepse gazetaria që ne bëjmë është pasioni i mendimit pa agend për të treguar të vërtetën. Të vërtetën përmes fakteve, pa kompromis, pa interferenc. Autoblinda të policisë së Kosovës. Këto janë fytyrat që ju shihni. Zëri që dëgjoni. Unë jam Ervin Koçi. Unë jam Rosalba Bito. Unë jam Armand Bajrami. Unë jam Ornella Joti. Kjo është pjesa e dukshme e një armante profesionistësh të përkushtuar. Arbëresh të cilët kanë ruajtur traditat. Dhe ky është një mision që shet drejt së ardhmes. Udhëhequr nga kureshtja dhe besimi. Për ta treguar me vërtetësi realitetin ku jetojmë. Rikthehemi në ditën e miqtë programit dhe tani nëse duhet vishemi pak më trash nesër apo jo na e tregon Tanja Porja me motin përgjatë ditëve që vijojnë. Po Tanja. Në mëngjes patjetër, sepse sot kemi dalë shumë lehtëshëm, mund të dalësh në mëngjesin e sotëm me një pallto të lehtë pa që nevojë për të veshur një xhup të plot, por nesër në mëngjes do të na duhet xhupi sërish. Për shkak se temperatura do të shënojnë rënje, por xhupi nuk rënë në punë për punën e reshjeve. Do të thonë, nëse vishim sot një palto të letë, nuk është komode sepse do të laget, ndërse nesër në mëngjes nëse vishim një xhup të trash, na duhet... Palto dhe çadër, nesër xhup dhe jo çadër. Jo, nesër syze dielli. Pra, nga nesër kemi kohë të mirë, pra, kohë të mirë. Reshje krejt të pakta në zonat izoluar për ditën e nesër. Megjithatë, detajet për ditën e sotme dhe për tre ditën e vijim, si kundrejtarë më rikujtojmë që dita e sotme mbetet me reshje të paktën, në pjesa më e madhe ditës së sotme, vëmë pazite në mbrëmje presin përmirësim të kushteve të motit në të gjithë territorin shqiptar, megjithatë. Edhe ditën e martë, vranësirat janë të dukshme, do të ketë kryesisht në mesditë dhe pazite prezencë reshjeve krejt të pakta në zonat e izoluara, ndërsa e mërkura dhe e njëtja vijojnë me mot të kthjellët. Për sa i përket vlerave termike, në mëngjesin e nesër presim 2-3 gradë rënje në orët e para të ditës në të gjithë territorin shqiptar, zbret minimumi sërish në vlera negative në 0 apo -1, ndërsa në orët e mesditës kemi një rritje të lehtë të temperaturave, kjo për shkak vetëm për shkak të kthjellimeve të cilat do të jenë të shpeshta në territor. Për sa i përket ditëve vijuese, pra kemi një rritje të lehtë graduale të temperaturave të mesditës, ndërsa mëngjesit nuk shënojnë ndryshime të ndjeshme. Mbetemi në -1 apo 0 gradë Celsius të paktën deri mëngjesin e së njëjtës, ndërsa mesdita do të shënojë një maksimum deri në 18 gradë Celsius. Ju rikujtoj që maksimumet e javës së shkuar dhe të fundjavës janë ngjitur deri në 24 gradë Celsius, temperatura që ne presim nga e marta dhe deri të premten janë temperatura thuajse tipike të muajit shkurt. Kjo në orët e mëngjesit, ndërsa në mesditë sërish jemi në vlera më të larta, të paktën 2 apo 3 gradë më të larta se sa normaliteti i muajit shkurt me gjithë ftohtin që mund të ndihemi mëngjesin e nesër. Jo reshja ulona nga nesër, pra gjëra krejt të vogla të papërfillshme, jo reshje, mëngjeset dhe orët e natës i rikthehen normaliteti, pra janë ndjeshëm të freskëta, ndërsa në mesditë sërish diellin dhe temperatura 17-18 gradë Celsius. Pra bëjmë si bëjmë edhe sot, dhe pastaj mëngjes nga përshtypjen se nga mesdita nuk do ndihet shumë pasaj diferenca. Shkon ora 9:00-9:30 dhe në vijim të paktën deri në ora 5 pasdite, kushtet janë mjaft komode. Kështu që këshillat janë për ata që zgjohen herët si puna jon, ndoshta edhe pak më herët, nuk e di kush zgjohet më herët se ne. Do të jetë pak sot, por rëndësishme është që vjen dielli, bëjmë si bëjmë sot, kështu që na prend diellin ditën në vijim. Faleminderit Tanja. Faleminderit Tanja. Mirë, tani shkojmë tek ajo që ishte edhe ngjarja në fakt. Duam të tregojmë pak spektaklin nga brenda atje, nga Super Bowl. Sepse është këngëtar i ashur dhe jo vetëm që natyrisht performuan, kështu që le të marrim një shihim të asaj çfarë ndodhi ku natyrisht spektakli, e thamë, Super Bowl. Spektakli, energjia, tifozët, fishekzjarët, çdo gjë, ju ja tregojmë tani. Me plot energji dhe tingujt të mrekullueshëm të muzikës së tij, Asher ngriti në këmbë të gjithë të pranishmit në Super Bowl. Shfaqja u mbajt në pjesën e parë të këtij kompeticioni sportiv, ku ngjitën në skenë edhe shumë bashkëpunëtorë kolegë të Asher, të cilët interpretuan këngë të dashura për publikun. E ulur pranë një pianoje të kuqe, Alicia Keys ishte e para që u zbulua, teksa të dy së bashku me Asher u bashkuan për të performuar duetin e tyre të vitit 2004, My Bow.
E radhës ishte virtuoze e kitares H.E.R., e cila doli në skenë për të ekzekutuar një solo, dorsa Asher kërcente me të e nën tingujt e saj. Kjo shfaqje u mbyll nga William Lil Jon dhe Luda Chris, të cilët interpretuan plot energji hitin më të dëgjuar të Asher, Yeah. Me gjithë magjinë që dhuruan artistët e tjerë të skenës, Asher ishte gjithmonë në qendër të shfaqjes, ndërsa këndonte, kërcente dhe bënte patinazh në një skenë të ndezur në stadiumin afër Las Vegas Strip. Në fund, kishte një mesazh për spektatorët. Ju dua, ju tha ai të pranishmëve, të cilët, veç shfaqjes, ishin aty për të ndjekur ndeshjen me San Franciscos dhe Kansas City Chiefs për titull në NFL. Është tradit tashmë që në pjesën e parë të këtij kompeticioni, ngjitet në skenë performanca me ndjekur e vitit. E lëm spektaklin e Super Bowl, është pak tek spektakli ynë politikës tani, gjithë gjarëve që kanë ndodhur javën e kaluar, por le ta nisim me atë zhvillim të ditës djeshme që ndoshta ishte edhe kryefjala e mazhorancës të paktën. Mirëmëngjes, vin, mirë se vjen edhe njërë tjetër. Asambleja e Partisë Socialiste dje, për gjithë ata që ndoshta kanë pasur një fundjavë të zënë edhe nuk e kanë pasur shumë mendjen të informacionet, çfarë kanë humbur? E rëndësishme është që të paktën tashmë po bëhet lajmi te Partia Socialiste, pasi kishim javë pas jave që diskutonin këto mhallet e kampit tjetër, të cilat ishin të shumta. Partia Socialiste mblodhi asamblen, sigurisht që është në përgatitjen e kongresit zgjedhor që ka në pranverë, dhe duke qenë se është them paraprirja asaj se çfarë do ndodhi pas pak muajsh, sigurisht që merr rëndësi të veçantë, përveç se raportuan titullarët, raportuan ministrat, raportuan personat, themi, lart politik. Duke se dhe vetë Zoti Rama i dha atë direktivën që unë jam ende në kryesë të partisë dhe këtu bëhet si që them unë. Jo në sensin e këtë presionin në radhët e socialistëve, vin? Sigurisht, Partia Socialiste është parti e cila dhe është gjithmonë avangardë sa i përket organizimit në proces zgjedhore. Mbledhja e asamblesë, në pak fjalë, ishte edhe një farë testimi me parë ku janë strukturat për zgjedhjet e ardhshme parlamentare, cilat një vit larg për një parti politike nuk është shumë një vit për organizuar për zgjedhjet. Dhe sigurisht që kritika e Zotit Rama shkuan dhe disa personave që mësa duke si pasi nuk kanë qenë aktiv në komunikim. Në komunikim nuk është çështja vetëm takimi sy-m-sy apo tet-a-tet me elektoratin nëpërmjet rrjeteve sociale. Sa duke të kritikat nuk i kanë, më themi, kjo sjellje e tyre nuk i ka shkuar mirë, nuk i ka pëlqyer Zotit Rama dhe i ka kritikuar, më themi, brenda asamblesë. Kanë qenë emrat të përveçëm për cilët një ndërto, janë adresuar? Një ndërto ka qenë zonja Gjaçka, e cila, si pas kryeministrit, pas barimit mandatit, apo pas ndërprerjes mandatit si ministre për punët e jashtme, ka, më themi, ulur tempin e komunikimit rrjetet sociale. Sipas tij, kjo gjë dëshmon, më themi, një mos angazhim në strukturat e Partisë Socialiste. Përgjithsesi, nuk do të thotë që një kritikë nga kryeministri është fundi i karrierës për dikë tjetër. Kryeministri ka kritikuar në shkuar edhe shumë zyrtarë tjerë të Partisë Socialiste, por më pas kemi parë që i ka rikandiduar në pozicione caktuara. Ndaj them që në far forme duket sikur është një testim për të parë ku i ka strukturat për të qenë gati për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Më bëri përshtypje një fjalë në fund të intervistës për gazetarët e kryeministrit që tha: "Bëhemi gati në qershor për të fituar zgjedhjet e radhës dhe në mënyrën më shëmbullore të mundshme." Çfarë do të thotë? Bëhemi gati që një qershor që të jemi gati çdo lloj momenti për zgjedhjet. Nuk do të thoshta është kemi fitore pa u përfshirë pastaj edhe në kandidatë që ndoshta mund të jenë të lidhur me procese tjera me krimin apo me korrupsionin apo siç mund të ketë ndodhur ndoshta në qershor. Supozohet të dali struktura redrituese e Partisë Socialiste pasi do jetë kongresi zgjedhor, do nxjerrë emra të rinj të asamblesë, emra të rinj në strukturat e tjera të larta të Partisë Socialiste që në vetvete mund të tregojnë edhe, mund të themi, trashëgimin politike se si do të drejtohet Partia Socialiste për 4 vitet që vijnë. Sigurisht që kryetari i saj pas një lloj diskutimi Zoti Rama do jetë. Por nëse shef personat të cilës linjë do të futen në këto strukturë drejtuese, praktikisht shumë krijon një ide se kush mund të jetë pasardhësi i tij, nëse do jenë
persona të cilët njihen si mbështetës e Zotit Velie, persona që njihen si mbështetës e Zotit Balluku, persona që njihen si mbështetës e Zotit Balla, do shihet një farë forme pasi këto janë situatë emrat përveçëm që fliten që kanë më shumë autoritet brenda strukturave të Partisë Socialiste dhe përjedhojnë qershor të dalin mund të themi edhe kjo strukturë e re e partisë e cila do bëhet gati për të fituar zgjedhjet paktën sipas pretendimit të tij pasi ndonse sondazhin e Partisë Socialiste mund të themi forcë favorite për fituar zgjedhjet e ardhshme sigurisht është vullneti i qytetarëve shqiptarë cili vendos se kush do të fitojë. Zotin Amita nuk shpritej fundja, nuk. Çdo person që ka sapo me drejtësinë, përballet me drejtësinë, ishte një reagim, mund të themi, disi ftohtë i Zotit Rama ndaj akuzave të hedhura nga ish bashkëpunëtorit. Kjo ishte gjithë ajo çfarë tha kryeministri? Ishte gjithçka që pritet thoshte kryeministri pasi paktën duke njohur reagimet e tij në opinion ndaj ngjarjeve të tilla gjithmonë ka thënë kush kil ndras kalbur ka punë me drejtësinë, s'ka punë me mua. Dhe më sa duket, kjo është një rast i përsëritur që ai person që sipas tij ka shkelur në rast të kalbur, është korruptuar etj etj, nuk ka përgjegjësi as me atë as me Partinë Socialiste që t'i dalin mbrojtje dhe të merret me drejtësinë, pra të përballet vet ndaj akuzave të ngritura. Mirë, po shkojmë tek entja apo te seanca e fundit parlamentare, sepse aty pam një tjetër lloj spektakli dhe atje pam zotin Dashula. Ishte spektakël gatimi më shumë, ishte kulinari. Dashula ishte tëri produkte me brumt të çfarë mielli veza janë baza për të gatuar ëmbëlsira, por nuk është se u gatuan ëmbëlsira ditë. Gjithsesi, mënyra simbolike që ka zgjedhur Zoti Noka mund të qëndronte deri diku, por për mua nuk qëndronte as pak. Edhe mielli ndaj punojësve të gardës. Ash më tepër pastaj. Përvin çfarë faj kanë gardistët? S'ka as lloj faji. Është sidomos ata djem që janë në krye, ato janë, më themi, biri dikujt, bashorë të dikujt. Babai dikujt dhe nuk do i vinte mirë që të shifte, më themi, tafrën e tij duke i hedhë dikush miell dhe sigurisht që duke qenë kapur krah për krah, nuk është se mund vejas dorën për të mbrojtur. Vetëm ulën kokën, nuk ishin. Do thotë dikush miell ishte sepse po qëndiste. Unë njoh edhe një prej këtyre gardistëve Aulona dhe po shpreh faktikisht edhe jashtë kamera, dua nuk kam pse të përmend se kush është, po thoshte që pse duhet që të jemi ne ata që ne thjesht mbajmë rendin edhe ishte irrituar faktikisht, donte edhe sikur të shprehej përpara mediave, por detyra nuk ja lejon faktikisht që të bëjë veprime më tepër se sa të ruaj rendin atje, kështu që përfundimi ishte që nëse do donin të kemi ne miell, mund ta merrte miellin diku që hyri brenda parlamentit, mund ta hidhte shenjë simbolike brenda sallës së kuvendit, ndaj atyre që i konsiderojnë kundërshtar politik. Po në qasjen e tyre, me sa duket, kjo është forma se ne do të përballemi me gardën, se gardat nuk na lejojnë që ne të futemi brenda sallës. Po vetë garda gjithmonë ka një urdhër. Duket sikur fokusi i betejës tani, po sikur po merret me gardën opozita dhe jo me ata që duhet merret. Ka diçka, ajo që ndodhi ditën e hënës, seancën e hënës, në këndvështrimin tim nuk isha as pak normale që 45 deputet për 45 minuta deputetët përplaseshin këtë derë me punonjësit e gardës, ndërsa brenda sallës kryetari i kuvendit nisi seancën pasi deputet opozitës. Asim deputet opozitës të hënën, dhe ata e morën telefon, në isha krah Zotit Mediu, i cili e morën telefon Zoja Nikolla dhe për i thoshtë, të lutem merr masa që në futem sallë, se nuk jam i përjashtuar. Dërko Zoja Nikolla nisi seancën. Pra dhe ata që si ishën përjashtuar dhe ata nuk përfshin në seancë. Asa ta dot, nuk se ishe kryuar një protokoll i caktuar që në farë forme, kjo dhe përplasje duke se ka irrituar ata që të meren tashmë me kordonin e gardës. Për përbën në fillim, kordonin e gardës nuk kasi mbëj fajet. Ja të vini sot mos gaboj është parlamentuar edhe mbledja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, pra më në fund do bëhen të gjithë bashkë? Do më shumë se sa do bëhen gjithë bashkë, është lajm interesant që mbledhja e grupit do bëhet në selinë e Partisë Demokratike. Në selinë e Partisë Demokratike. Pra ta, sa kishte vendosur? Aty ku le të thëjë fundit ka qenë diku rreth datës 22 mars, mos gabojam, kur Zoti Berisha është futur në 22 mars 2022. 2022. Është futur në godinë pasi mori vendimin e Zotit Gjukri shkallës parë. Ka qenë ai takimi famshëm me Zotin Bardhit dhe zyra Zotit Bardhit si sekretari i përgjithshëm të Zotit Berisha në atë kohë si drejtuesi i rikthëmelimit. Nga ai moment të gjithë të tjerë ata që njihen si grupi parlamentar janë larguar nga selia, nuk janë kthyer më. Brenda selia kanë qëndruar vetëm deputetët që mbështesin linjën e Zotit Berisha ata të rikthëmelimit. Mund ta shohim si një shenjë bashkimi të tyre. Sigurisht që është një shenjë bashkimi, paktën duke se do t'japim mesazhin që tashmë ne jemi bashkë, bëhemi gati për protestën 20 shkurtit, kemi njoftuar një protestë, ne duhet të jemi gjithë bashkë për të organizuar atë. Por sigurisht që në vetvete duket që është një bashkëpunim i sforcuar, duket që nuk është një bashkëpunim natyral, pasi gjithë kjo
në themi procedur, rifutjen se li, aragordimi datës, bregat e protest, në vini i kohë kur në Tiran, do vi jo, sekretari... Qështja është ta kam pranuar në pushtetit e bashës këtë firje të bashës, firjes. Jo. Zëtë bashë akson të armë pushim, zëtë demokratve. Ka diçka, Zoti Basha nuk mund thot që unë nuk protestoj kundër Zotit Rama, pasi çfarë opozite e pasaj nuk se nuk protestoj kundër qeverisë. Po dhe thot që unë do ikit të bashkoj forcat e mija me Zotin Berisha, prap nuk është si shko për shtatë, pasi Zotit Berisha është personi cili e kalon atë në një ambient me qera, jo në selinë e Partisë Demokratike. Shë duke si udhkryq. Në këtë udhëkryqje i ka zgjedhur një formë tjetër që të bëjë opozitën konstruktive brenda parlamentit. Kështu e kanë këshilluar dhe besoj në far formë mirë kanë bërë që kanë këshilluar këtë që të ndjeki këtë rrugë, që të tezin parlament me amendamente me propozime, që nuk është ndonjë gjë e keqe në finale, por sa i përket unifikimit të aksionit politik, duket se është goxha i mënjanuar krahasuar me dy grupimet e tjera. Po ajo që në finale më konsiderohet lajm që nga 3 PD kemi 2 PD tashmë. Kishim Zotin Basha, Zotin Bardhi, Zotin Berisha dhe ne kemi vetëm Zotin Basha dhe Bardhi Berisha bashk, pasi janë unifikuar dhe pritet që mes në orën 15 ditën sotme të ndodhi ky aksion. Ndërkohë ka edhe një protest paralajmëruar për datën 20 shkurt. Dhe kjo është arsye pse po do të ketë pyetja gjithmonë që shtrohet kur mësojmë apo dëgjojmë që ka protesta të reja, do të ketë diçka ndryshe nga protestat që janë zhvilluar më përpara vim. Nëse mund konsiderohet ndryshe që do jetë në deputetet opozitës bashkuar, ok, kjo mund tjetë risi, krasuar me protestat që kemi parë gjithtyre dy viteve të fundit. Për gjithësi e shumë interesante për të parë se kush do jetë folës i fundit i protestës, si jo i parë, jo i që e hapa, i që e mbyllë. Protokolli protestës e ka që kush flet i fundit, është drejtuesi. Dhe të shofim kush do jetë, për fakti që është njoftuar, si në herë të kaluara nuk do jetë, është sigur. Fakti që e kanë lënë pas dite, duket sikur stafeta në folësit fundit dhe apim sërish Zoti Berisha pasi do spostohen nga bulevardi Dëshmorët e Kombit, dhe rruga Mustafa Mundëitin. Tjetër ngjarje që pritet 14 shkurti është edhe vizita e Blinkenit, apo jo? Pa tjetër, për më pak më parë, e dashuri sërvin. Rastive sojës, s'ma të mundja... Pa tjetër, në agendën i zyrtare të lartë amerikanë, asier nuk është rasi. Që i duam, kjo është sigur. Unë prisa që ti shma kundërshtoj edhe kundërshtoj. Nuk besoj se Zoti Blinken e caktoi agendën e ti të hënë për tente, apo... Ne jemi televizion, ne jemi dinamik gjithkohë, që vje puna, bëdim bledje Zotit prendër planifikuar që ndodhë javën tjetër. Jo më aji që është... Vizita të ka dalë agenda, apo jo pak e shumë se do ketë takoj? Sigurisht që do, si thuash, do jetë homologu ti që në këtë rast i bie Zotit Iglesani, do jetë takimi me Kryeministrin Rama, do jetë takimi me, më themi, Altin Dumani, virtuosin e Spakut. Kjo mund pritet me interes në ushtarë. Është investimi më i madh amerikan me sa duket për amerikanët, Spaku i bën oponencën më të fortë qeverisë, nuk e bën opozita, pasi s'do ketë asnjë takim me përfaqësues të opozitës. Dhe do vizitoj, nuk ka parashikuar në agjend, dhe do ketë një takim në një kamp refugjatësh afgan, të cilët ende dhe nuk janë larguar plotësisht nga Shqipëria, pasi procedura, mund të themi pajisjes tyre me pasaportën amerikane është disi e gjatë dhe ndaj vjojnë e ndetrin një pjesë e tyre, pas një pjesë e madhe është lërguar. Kjo është pak të në ajo agenda zyrtare, po sigurisht gjatë agenda zyrtare, ka dhe agenda jo zyrtare, duke qenë titular ka që lartë, mund të ketë dhe takime me struktura tjera të vendit, të cilat mund të temi mund të arinë edhe marveshe nëse dhe të kërkohet ndë një favor, nëse më konsidero favor, për një kërkes nga Shtetet Bashkuarat Amerikës nga Shqipëria. Ne kemi qenë gjithmonë pro qëllatëroj kërkese që ka ardhë nga Shëmbaje, kemi qenë pro që nga kriza e ujgurve që i strehuam, ndonë si numër relativisht shumë i vogër, i strehuam, kriza mujahedinëve, kriza afganëve, nëse do jetë që ne t'japim një dorë për një kriz tjetër, që Shëmbaje është në vështirësi, sigurisht që Shqipëria ka qenë gjithmonë gati që të bëja të rolin e vetë minimal, sa i përket mbështetjes apo mund të themi një lloj përgjigje ndaj mbështetjes madhe që na jep Shëmbaja ne. Megjithatë, kjo vizitë përtej simbolikave të saj, mendon që ka një objektiv të qartë apo një mesazh të caktuar që do t'i japë Shtetet Bashkuara të Amerikës në Shqipëri? Fakti që ka zgjedhur Shqipërinë është mesazh që Shqipëria është vendi më pro perëndimor në këtë rajonin tonë të trazuar. Shqipëria është vendi më stabil në sytë ndërkombëtarëve. Nëse i rendit 6 vende Ballkanit perëndimor, Shqipëria është në krye sa i përket stabilitetit. Do se kemi këtë krizën tonë politike që në finale është prapë krizë luksi, kush do jetë kryetari kujt. Dhe këtëm që Berisha me Blinken i ndërdiku e kanë. Blinken është personi i cili ka vendosur, më themi, spaletet në ngrata Zotit Berisha, e Shtetet Bashkuarat Amerikës, por nëse e karaso me Kosovë, me Serbinë, me Bosnjën, edhe me Maqedoninë, ne jemi goxha mirë, ne nuk rezikojmë
të shpërbëhemi si shtetë, si që mund të rezikohet në Bosni, që mund të të sëpsot, si mund të rezikohet veriun e Kosovës, që mund të shpërthej tensionin nga momentit moment, apo në Maqedoni ndaj. Ama sa mirë dhe ishte të ishim edhe në krye për hapin e negociatave? Do është një proces i cili është i blokuar dhe gjithë e dim se është i blokuar. Lidhet me një person i cili është ende para drejtësisë dhe këtu i paktën në kundërshtrimin tim i ngel komplet përgjegjësia institucionit drejtësisë që ka kaluar 8 muaj, 9 muaj sa u bë nga arrestimi i zotit Beleri, datë 12 maj 2023. Erdhi data 12 shkurt 2024, zoti Beleri vjen ende të jetë në proces gjykimi. Po ta kishin zgjidhur më shpejt këtë çështje, ai konsiderohet i pafajshëm sa kohë nuk ka i vendim gjykate, ne do ishim një stad më të avancuar. Vetë që drejtësia jonë kërkohë shumë kohë për të shqyrtuar e të qështë që janë me interes të lartë për vendin, që të bëjmë? Të javë presim zhvillime politike? Amnistin, do miratohet amnistia këtë javë. Pritët miratohet amnistia më saktë. Sot është në Komision Sigurisë, nesër parashikohet Komision Ligjeve, të ende shkojnë parlament, do është interesante për të parë, sepse amnistia është i ligjshme me 84 vota. Ku do gjejmë vota? Do gjejmë ke zoti Basha, ke zoti Bardhi apo ke, më them, ke 30 vota të caktuara nga elementë ndryshëm. Deri tashmë gjasat janë që mund bashkohen me zotin Basha. Ngjelin deputetë i opozitës që do shkojnë në parlament të tente? Po, fikse. Apo ata që të cilët i përfundon për jashtë. Ka, sepse 19 përjashtuarit përveç zotit Saljani, që i bie 18 ishim nga 10 ditë përjashtim, dhe 10 ditë që ka përfunduar të premtën. Që sot mund të shkojnë në punimet e kuvendit nëse dëshirojnë. Por do jetë interesante, po gjasat janë që mund të ketë një bashkëpunim me zotin Basha, duke qenë se edhe ai ka bërë një amendament për amnistin. I cili në parim duke se është pranuar. Ka një karton të kuq nga ato me 40 ditë Ervin apo akoma nuk pa aplikuar. 40 ditë ka, është zoti Paloga i cili i vuri flagën rregullores, por kartoni kuq i plotë është 60 ditë. Ende nuk është implementuar 60 ditë, ka ngelë ke 40 që. A i është personi i cili ka marrë dënimë tash për pak në historinë 32 vjeçare të parlamentit sa u bët 33 vjetë, me impresim ka që të matë. Tjerët janë Në atë të kartonin blu risin e FIFA, që del për 10 minuta dhe në të futës prapë në futën e fushën e lorës. Faleminderit vini për gjitha informacionet, për këtë përmbledhje dhe për këtë riftillim le të themi të politikës dhe zhvillimeve aktuale. Ne ecim tani. Ecim tani mendoj ndoshta shojmë pak mediat, por sepse kemi pak titujt e mediave kryesore në vend se çfarë kam shkruar mëngjesin e sotëm, e nisim si gjithmonë me faktoje.al apo me Java News, me Java News. Okej, ja të kemi tek Java News, Partia Socialiste me 55.000 anëtar, asamblea arton planin e veprimit nga zgjedhjet brenda partisë. Te kongresi qershorit, Rama thot jemi shumë të kënaqur. Sërishtu lexojmë Rama flet për Ametajn, kush ka probleme me drejtësinë të përballet me të. Zjarrin që sot të, Fico thot, nuk ka përgjegjësim të gjendjes pacientëve, defekti në një dhomë teknike. Aksidenti i frikshëm në Belsh, makina shpërthen në flak, pas daljes nga rruga, plagose nëna me dy fëmijët. Dy makina përplasën e me Malia i vdes gruaja, bashkëshordin gjëndje të rëndë. Tek reporter Pikal tanim, defektet e inceneratorit rrisin malin me plerat në landfillin e Elbasanit. Bankat shqiptare shënojnë rekord fitime nga rritja e interesave. Eci më tej, reforma zgjedhore, shoqëria civile propozon depolitizim të procesit zgjedhor. Jemi dhe një dhe panorama online, bashkohet Partia Demokratike, shtrohet pyetja, Bardhi njofton mbledhjen e grupit për erë të parë në selinë qëndrore të partisë. Ekspertët e sigurisë për zërin Amerikës, luftimi i drogës në shkolla kërkon ndërhyrje jo vetëm policore. Vizita Blinken Tiran, kryeministri, tregon qartë se ku e kemi ngritur Shqipërinë, thotai, do me thënje veçantë për kontekstin ku ndodhet Evropa. Reshët e dendurat të shiut, qërbimi meteorologi kushtarak zbulon se si do të nisë java dhe dita kur do të rikthehen kthjellimet. Humbën rrugën gjatë eksplorimit të mal gjenden pas disa orë shkërkimet dy turistët belge, kishin betur të izoluar në terrenin e thepisur. Gaza përballet me një emergjencë humanitare në rritje, OKB ngre alarmin, ndihmat janë bllokuar në portin e Izraelit. Ofensiva izraelite në Rafah, Biden telefonon Netanyahu, garantoni sigurinë e popullatës përpara çdo operacioni ushtarak, thot presidenti i Shteteve të Bashkuara.
Perëndimi kritikon Trumpin për komentet rreth NATO-s. Stoltenberg thotë se çdo sugjerim që aleatët nuk do të mbrojnë njëri tjetrin dëmton sigurinë e të gjithëve. Kalojmë tani tek faktoja pikal, si u zhduk boboshtica nga programi 100 fshatrave. Si u harua premtimi për heqjen e TBSH-s është një tjetër ulëmtim që ka bërë faktoje. Banka Qendrore e Kosovës nuk e zhvlerësoi dinarin, thuhet në faktoje pikal. Ushtria amerikane nuk po dërgon tanke në kufirin me Meksikën, është ky verifikimi faktoje. Edhe një titull tjetër, martesa e dyfish dhe jo tradhtia bashkëshortore mund penalizohet me burgim. Cristiano Ronaldo nuk ka bojkotuar Izraelin në mbështetje të Palestinës, është ky një tjetër lajm i verifikuar nga faktoje. Shkojmë tani tek monitor, Shqipëria i vetmi vend në rajon që nuk ka prioritet përdor teknologjinë për aftësimin e njerëzve. Projekti 40 milion euro për rrugët, turizmi fut në listë edhe fush lurën. Ndërtimi dhe shkatrimi jo krijues si ekonomisë shqiptare, thuhet në monitor. Një tjetër analizë, tuneli i erët i modelit ekonomik. Institucionet ndërkombëtare thonë fokusi te burimet njerëzore dhe arsimi. Liberalizimi tek energjia, faze re, sfida të vjetra për 2150 subjekte të lidhura në tension 20 kilovolt. Edhe Kosova pres tani gjithçka në euro, kurti u drejtohet serbëve në gjuhën serbe. Informacioni që ndoqëm edhe më herët në dita jonë. Mirë, ishte ky dhe lajmi i fundit që gjeni tek mediat online, ndërkohë ju kujtojmë që pas pak do të vazhdojmë edhe të flasim edhe për tema të tjera, me suarit tan do të flasim për edukimin e fëmijëve, pra për edukimin që fëmijët marrin dhe shqetësimet që lindin pikërisht prej kësaj, pra për të respektuar mendimin e tjetrit mbi të gjitha dhe forcën e fjalës dhe arsyetimin e gjykimit, mund të ishin fjalët kyçe. Pra këto dhe të tjera i shohim pak më vonë, por edhe për shfaqjen Elektra që po shohim tani në ekran, do të flasim me emisorin Çelon. Në një kohë kur politika prodhon kaos, është e nevojshme të shohim për te lajmit. Qeveria ka nxjerrë nga sertarët një qasje për të kontrolluar spakun. Në një kohë kur informacioni udhëhiqet nga agjendat, është e nevojshme të bëhen analiza faktike. Për të mos u dorëzuar errësirës mbytyse të sistemit të vjetër drejtësisë. Edi Ramën e mbror vetëm Altin Dumani. Në një kohë krizash, kërkohet gazetari cilësore. Ne kërkojmë normalitetin më njëherë. Ata kanë zënë karrigën. Ti mbajnë karrigën. Skedari politik. Një emision nga Ervin Koçi. Çdo të shtunë në orën 20 në A2 CNN.
Pasuria më e madhe që ka njeriu është shëndeti. Për të kuptuar shëndetin ton, na duhen këshillat e duhura. Ne do të vim në shtëpi tuaj përmes një program të veçantë. Shqetësimet, dhimbjet, kurat dhe trajtimet e duhura. Ne do të zgjedhim mjekët më të mirë. Një program kushtuar mirëqenies dhe një jetë më të shëndetshme. Ne besojmë se shëndeti është mbi të gjitha. Çdo të shtunë në 18:15. Diagnozë nga Freskida Miloti. Mirëmbrëma, mirë se vini në debatin a 200. Pyetje të drejtë për drejta. Ku është shef kryeministri Shkelin në këtë rast me kërkesat për komisionet e imorë? Asnjë interferencë. Ne duhet mos e ndajmë aksionin e opozitarizmit me atë çfarë po bën drejtësia me politikën sot. Fakte të pakundërshtueshme. Besoj se është herë e parë që kjo letër bëhet publike sonte. Po. Çfarë pritet të ndodhë tjetër nga ky kuvend? Për të folur me gjuhën e të vërtetës. Juve po, ju përgjigjen për gjitha çfarë pyesni dhe për çfarë pretendoni. Debat nga Alba Alishani. Nga e hëna në Tente, në orën 20:30. Lider të Bashkimit Evropian do të jenë në Tiranë. Partia Demokratike që ka thirrur edhe protestën e sotme. Vivoreki dhe Range del Ruolo. Una domanda perfectissima. I gjithë vendi është ndikuar nga kushtet e rënduara atmosferike. Fokusi ku do të vendoset? Zgjerimi i kufive të Europës. Kryeministri Kurti dorëzoi kërkesën për të antarësuar në Bashkimin Evropian. Pranimi nga Republika Çeke që ka dhe presidencën aktuale të Bashkimit Evropian. Kosova nuk arriti që ta marrë liberalizimin e vizave. Brenda aktivitetit ne do të kemi vendime pozitive. Një raket Iskander ka shpërthyer në Kramatorsk. Internet 7.8 të shkallës së Richter ka goditur Turqinë dhe Sirinë. Dramat njerëzore janë në moment vërtet në llaf. Funerali shtetëror në nder të mbretëreshës Elizabeta e 2. Ka pasur 2 minuta heshtje në të gjithë Britaninë e Madhe. Rikthehemi dita jonë zonja dhe zotrinj dhe tani do të flasim për kafshët. Nuk e kemi bërë derim tani në asnjë ditë Aulona, kështu që duam të japim një hapësirë dhe një hapësirë jo të vogël kafshëve. Jo në fakt këtyre gjërave të bukura që shohim edhe nëpër videot tona, por edhe problematikave sepse janë të shumta, nga abuzimi deri tek ata që mbajnë kafshë ndoshta nuk i lejon as ligji që të mbahen, edhe që nuk janë normale që të mbahen në banesa apo në ambjente shtëpie. Për këtë arsye jemi me Angela Memajn me një grumiere kafshësh, e themi sakt, që kujdeset për larjen dhe për qetjen e shërbimit. Pra dhe quhet kështu një profesion që të fal shumë kënaqësi gjatë përditshmërisë të shumë bukur dashuri. Angela, në fakt donim të ndanim me ty, por edhe me lidhje direkte që do të realizojmë pas pak, edhe shqetësimin që kanë ngritur pikërisht katër putrat, pra ose 4 pouts, sepse thonë që për vitin 2023 dhe javët e para të 2024-s, kjo organizatë globale e mirëqenies së kafshëve zbuloi prova alarmante të abuzimit kafshëve në Shqipëri dhe me sa duket më shumë se 27 raste të dokumentuara zbulojnë shfrytëzimin e maceve të mëdha, kryesisht klyshët e luanit dhe kafshëve të tjera të egra për tregti, si kafshë shtëpiake që thamë nuk lejohet, për selfie, për promovim të biznesit e tjera e tjera si këto. Ti vetë me eksperiencën tënde që ke, besoj e ke bënë re edhe vetë që fakte të tilla ndodhin. Pra ke hasur në të tilla ngjarje. Po, ka një shtim të numrit të njerëzve që mbajnë kafshë egzotike, që nuk është e lejueshme në Shqipëri, por që ata në një mënyrë apo një tjetër kanë gjetur zgjidhjen dhe ka një shtim të rasteve. Ka një shtim të. Ligji shqiptar e ndalon diçka të tillë në diellin tënde, pra po, nuk mund të mbash. Jo, sepse quhet kafshë egzotike dhe nuk është e lejueshme. Që do të thotë që këtu nuk ke dhe kushtet e përshtatshme normalisht që ai të rritet, nëse ndoshta do të ndryshonte ligji, legjislatura, në rast se do të kishim kushtet se
Atë po diskutonim dhe me Aulionën. Shohim herë pas here edhe video, për shembull kishim çfarë në videot tona në rrjet, një puma më duket gigante Aulionë, që po, në Rusi që po ndihmonte. Bashkëtonte, le të themi. Po bashkëtonte, po ndihmonte atë zonjën atje tek enët e kuzhinës. Kështu që ndoshta vendet ndryshme kanë ligje të ndryshme. Besoj se po, patjetër. Ka ndryshuar ndo pak qasje e shqiptarëve me kafshët, në sensin kemi mësuar ne që mos i braktisim për gjitha kujdesemi për ta, sepse shumë marrin kafsh në shtëpi dhe harojnë që ajo është një lloj lidhje që krijohet edhe që ti do të ka përgjegjshmëri shumë të lartë. Po, shumë përgjegjës deri në fund me ta. Në Shqipëri ka ndryshuar sepse ka njerëz që i duan vërtet shumë dhe janë të më të përgjegjshëm që fakti që kur merret një kafsh ka nevoja të veta dhe ti duhet t'ia plotësosh gjatë gjithë jetës, nuk mund ta marrësh për dëshirën e fëmijës që mund të kesh në shtëpi apo thjesht për një argëtim momental. Ajo është një si thon gjatë gjithë jetës ti duhet kujdesesh për atë kafsh. Është një fëmijë ekstra le të themin familja. Është thjesht një fëmijë po që nuk flet dhe do duhet t'ia plotësosh të gjitha kushtet që është e nevojshme. Shumë mirë besoj. Në fund. Ai të njeh dhe emocionet e tua kur ti je i mërzitur, ai i kupton shumë mirë. Edhe të vjen të lëpit. Është e vërtetë. Po në fakt në ato punë që ti ke parë, për shembull, zakonisht jemi të prirur tek cilat kafsh. Do të thënë në Shqipëri qeni, macja, besa qeni, kafshët në shtëpiake. Po, këto janë. Ke parë raste të çuditshme që thua si ka mundësi ku e mbajnë për shembull? Po janë raste të luanëve, të tigrave, po. Po janë xhiraf, kanë ndonjëri në botë, mos na delën. Nuk kemi rastisë. Do të shkonin në xhiraf. Po. Ta kisha një xhiraf. Po, ti vet Angela, çfarë kafshë ke? Unë kam një qenush, kam dhe peshq. Dhe pesh. Besoj që shumë ka. Ej, nuk di ta imagjinoj se sa dashuri mund t'i falësh atij qenushit. Unë kam dhe qenush janë klientët e mi dhe unë realisht i dua si qenët e mi të gjithë. Dashuria që më japin, ajo shlodhja që ti ke pas punës, sepse si ti je grumierë, sido që ti ka lodhje në vetë. Ne shkojmë në për adresat e klientëve dhe i kryejmë shërbimet po aty në furgon. A ju lëvizni pra, nuk është se vin klientët? Jo, ne shkojmë në adresën e tyre dhe e bëjmë të gjithë procesin aty dhe klienti mund ta shohë që në ushqimin e vet që lahet. Dhe kjo pavarësisht se është e lodhshme nga një anë, po nga ana tjetër edhe të shlodh. Po mirë, ju i keni mësuar këto teknikat edhe me ato kafshët e pabindura që duket sikur nuk duan të lahen apo të pastrohen ose që zotët e vetë kanë të vështirë. Ju dini se si ta bëni. Unë kam një shprehje, me qetësi dhe me dashuri ja del gjithmonë, sepse me avash avash, me qetësi, e për këdhel një herë, e mundësisht ne marrim dhe pronarin që të ketë atë besimin, që nuk po i ndodh asgjë e keqe, se ndoshta ai e lidhe me spitalin që normalisht aty mund bëhet në një gjilpër dhe i dhëmb dhe ka të lidhur me po. Është shumë interesante. Po mirë, ke asur raste të braktisjes së kafshëve, se kjo është një tjetër, kjo është një tjetër temë për shembull. Kjo është pra e merr, mërzitesh ose shef që nuk ja del dot edhe në rrugë pastaj. Kjo është e dhimbshme. Kjo është shumë e dhimbshme dhe këto janë ato raste që un them që po shtohen ditës, sepse i marrin për kryshlindje për shembull dhurat dhe shikojnë që qeni ka përgjegjshmëri të larta dhe thon, ok, po e lë. Dhe rasti i fundit ka qenë një haski, po, ka qenë ai rasti italianit. Po, është bërë shumë virale edhe qenushi ai kishte dashur ta hiqte dhe tha unë fala në një stol të lidhur dhe e kishte lënë aty. Po kjo nuk është falje. Kjo është thjesht braktisje e kafshëve. Dhe të ishte në Itali, ai do merrte disa vite të tëra, gati në 90 vjet. Burg për këtë gjë. Kurse në Shqipëri maksimumi është 6 muaj që kemi. Por Angela, nga ana tjetër, kemi edhe raste të adoptimit shumë ta. Po. Ka faqe të ndryshme në internet që gjatë gjithë kohës nxjerrin njoftime, lajmërime për promovim dhe të shumtë janë, duke parë edhe komentet, persona të cilët zgjidhin të marrin. Pra, jemi një popull, le të themi, i dashur ndaj kafshëve, dashamirës në kemi filluar në përgjithësi. Kemi filluar, po. Kemi filluar, ke të drejtë në fakt. Po mirë, hapim pak bisedën tonë sepse tani do të kemi një tjetër Angela në fakt, është Angela Celibashi. Është blerja jonë e re e themi e programit dhe duam t'i bëjmë një mirëseardhje të ngrohtë sepse është pjesëtarja më e re e programit edhe A2 CNN. Mirë se vjen Angela tek ne. Shpresojmë të shkojmë bardhë dhe ka përshkuar patjetër shumë po. Faleminderit. Kështu që për të bashkuar dhe bisedën që ne kemi filluar këtu në studio. Besoj po me juve patjetër do shkojmë bardhë. Patjetër e dashur. Atëre besoj që ti nuk je vetëm, jemi ti kë aty dhe për të vazhduar diskutimin tonë. Që do t'i ngranojmë me bisedën, besoj na këtë dëgjuar, po flisnim tani për pjesën e si themi jo të kundërtën e adoptimit, Aulona, të praktikës së kafshëve. Shumë janë ata të cilët dorëzohen shumë shpejt, le të themi, në momentin që marrin një kafsh, shumë janë ata që i marrin për provë një apo dy ditë edhe pastaj lënë përsëri në rrugë.
Por që le ta shohim pak situatën se si është më konkretisht edhe me informacionet që janë edhe më të sakta. Ndërkohë për juve keni folur aty për braktisje, ndërsa unë me koordinatorin e For Paus për Shqiprin, zotin Sajmir Hoxha, do flasim për një fenomen tjetër që po ndodh masivisht në Shqipëri, atë të blerjes apo shitblerjes së kafshëve apo maceve të mëdha, siç mund të jenë tigrat apo luanët apo kafshë të tjera të tilla të mëdha, të cilat masivisht po tregëtohen në Shqipëri. Fakt në cilin, i cili ka tërhequr vëmendjen e aktivistëve, por edhe të For Paus edhe të organizatave të tjera të cilat janë në mbrojtje të kafshëve. Me zotin Hoxha ne do të trajtojmë pikërisht të problematik dhe do të nisim nga sa raste janë evidentuar në Shqipëri dhe a janë të shumta këto, zoti Sajmir. Përshëndetje, mirëmëngjes, faleminderit. Më fal një korrigjim nëse mundet, shehu, jo Hoxha. Ky është një rast i cili nuk është fatkesisht izoluar. Kemi të bëjmë sipas deklaratës së forpozit, deklaratës ndërkombëtare të dalë para disa ditësh, me një numër prej rreth mendoj 60 deri në 80 mace të mëdha ose tigra dhe luanë në Shqipëri. Është kryesisht një fenomen që është intensifikuar dy vitet e fundit. Pra, të flasim për fundin e 2021-shit, 2022-shit, 2023-shit. Dhe është diçka që shqetëson jo vetëm aktivistët ose dëshamirësit dhe kafshëve, po patjetër që duhet shqetësoj edhe opinionin publik, duhet shqetësoj edhe organet ligjzbatuese dhe ligjvënëse ndër të tjera. Këto raste konsiderohen të shumta për shkak të numrit të popullsisë që ka Shqipëria, por çfarë mund të themi ne në lidhje me sigurinë, jo vetëm sigurinë e kafshëve, por edhe të qytetarëve? Sa të sigurt jemi ne dhe sa të sigurta janë kafshët të rritura në këto ambiente? Duhet thënë që ky numër është jashtëzakonisht i madh në raport me popullsinë e Shqipërisë. Domthonë pa pasur statistika shumë të sakta, sepse janë thjesht informacione të marra nga rrjetet sociale dhe nga burimi i informacioni të jo shumë të verifikuara, mund të themi që jemi disa herë më shumë luan dhe për numër popullsie krahasuar me Afrikën. Ne jemi mbi 2-3 herë më shumë krahasuar me Afrikën. Është e pabesueshme, po në këto shifra jemi. Përse i përket të sigurisë tyre, në radhë parë të flasim për mirëqenien e këtyre kafshëve. Në më thënë, mirëqenia e kafshëve është një nocion shumë i gjerë që po gjenë gjithmonë më shumë zbatim, jo vetëm në opinionin publik ndërkombëtar, po edhe në kuadrin ligjor ndërkombëtar. Duhet kemi parasysh që në fund të vitit 2022, Veçtet e Bashkuara të Amerikës miratuan një ligj që ndalon kategorikisht mbajtjen e maceve të mëdha në ambiente private. Edhe ashtu gjithashtu edhe BE-ja po nxjerr disa direktiva, kanë nxjerr dhe po nxjerr së shpejti nxjerr Tiger Guidance, që është një direktivë dedikuar ndaj tigrave dhe maceve të mëdha në përgjithësi. Por siguria e tyre pastaj duhet para rast pas rasti, domethënë është i paimagjinueshme që në hapësira të ngushta prej 50-60 metra katror mund të mbajmë një macë të madhe, një tigër ose luan, që minimumi kërkon 1000 metra katror. Cilat janë këto kafshë më së shumti po merren dhe po mbahen në Shqipëri? Juve përmendët këlyshët e luanit, të tigrit, cila është më e pazakonta që ju keni dëgjuar së fundi në Shqipëri? Domethënë nga informacionet që kemi, po edhe nga sondazhet që kemi bërë me pet shop të ndryshme, praktikisht mund të procesosh çdo lloj kafshe që të intereson në varësi të çmimit, nuk diskutohet. Kam informacione për raste krokodilësh, patjetër gjerprinj, patjetër papagaj të ndryshëm, patjetër primat ose siç një rëndon majmun të llojeve nga më të ndryshme, edhe ata të mbrojtura me ligjin ndërkombëtar, siç është konventa CITES. Luanët dhe tigrat po kthehen në trend, siç e përmendët edhe ju. Pa kaluar pastaj në kafshë të tjera që gjenden rëndom. Sa kushton një kafshë e tillë, për shembull një luan i vogël apo një tigër? Një luan i vogël mund të kushtojë nga 8 deri në 12.000 euro, një tigër gjithashtu në këto shifra, nëse janë të bardhë kushtojnë më shumë pastaj. Angela, Ulona, e kishit një pyetje? Po, duhet të bëja një pyetje. Nuk e di nëse na dëgjon zoti Sheu apo jo, por thjesht dua të di nëse verifikohet në territorin e Shqipërisë që dikush mban kafshë të tilla, pra për ato që përmendi dhe ai, sa dënohet, si dënohet ligji? Si dënohen persona të cilët mund të kapen me kafshë të tilla? Çfarë parashikon ligji pikërisht për këto raste? Fatkeqësisht legjislacioni shqiptar është jo mirë i plotësuar në këtë drejtim. Domethënë pikë së pari kafshët e këtij lloji, po flasim luanët e tigrat,
futen në kategorinë e kafshëve egzotike apo kafshëve të egra. Janë kafshë të cilat mund të mbahen, mund të shiten në pet shope apo jo. Të gjitha këto pika janë të pasqaruara, të padiskutuara, duhet të dalë patjetër një akt në ligjor që të përcaktojë kushtet e mbajtjes. Duhet të përcaktojë patjetër organet të cilët kanë detyrën ose autoritetin e kontrollit në këto ambiente. Pasi, siç janë për momentin në kuadrin ligjor aktual, mund të kontrollohet, mund të shihet vetëm origjina e këtyre kafshëve. Origjina e këtyre kafshëve është edhe është një ndër faktet më shqetësuese, sepse nëse kontrollojmë database-in e CITES, që është konventa ndërkombëtare mbi tregtinë ndërkombëtare të kafshëve të mbrojtura, shohim që në Shqipëri nuk ka hyrë asnjë luan as i tigër në 3 vitet e fundit. Ndërkohë që rastet që hasim rëndom në rrjetet sociale, sidomos TikTok, Instagram e tjerë, janë jashtëzakonisht të shumta. Pra nëse zyrtarisht nuk figurojnë pra që kanë hyrë në Shqipëri, si janë marrë këto kafshë? Atë dy burime janë, sipas informacioneve tona janë dy burime. Një është trafikimi i palishëm ndërkombëtar dhe tjetra është mbashtimi ose rritja e këtyre kafshëve në ambientin të palicencuar. A keni edhe një thirrje për të gjitha institucionet se cila duhet merren pikërisht me këtë çështje? Pa tjetër që duhet një reagim sa më i shpejt, sepse jemi që në këto momente kemi kaluar çdo lloj mundësie për kontrollin e këtij fenomeni. Duhet pa tjetër të merren në masa për nxjerrjen e akteve në ligjore, mundësisht edhe të një ligji që ndaloj tërësisht mbajtjen e këtyre kafshëve nga persona privat. Duhet gjithashtu të një hap të parë ose në një zgjidhje në një masa më të shkurtër të bëhet regjistrimi i gjithë këtyre kafshëve, të përcaktohen detyrat ose kushtet e mbajtjes së këtyre kafshëve nga personat që i kanë. Dhe në një moment të dytë, patjetër sipas parashikimeve të ligjit 9867 të 2008-s, të bëhet edhe të ndërmet iniciativa e ngritjes së një qendre shpëtimi ose të mbajtjes së strehimit të këtyre kafshëve. Ju falenderoj shumë. Faleminderit Angela. Edhe për ta vjuar edhe njërë tjetër bisedën në studio, jam kurios njërë të di kush ka brat porosinë e krokodilit, jam shumë kurios. Krokodil, edhe ku mbajnë? Ku ta mbajnë? Se vetëm për ta gjetur shpinë liçenës. Ka rastisur për shkak të çojë gjëra tilla? Jo, krokodili. Ke krokodili jo, na bëj gjithë. Tigrit e luan. Tigrit e luan, deri aty kanë arritur. Ne kemi bërë edhe një sondazh, Angela, themi si keni reaguar kur jeni përballur ndaj abuzimeve ndaj kafshëve, pyesim njerëzit dhe pjesa më e madhe thon kam dëryr personalisht, që un mendoja që do ishte përgjigja me më pak vota. 60% thotë kam ndërhyr personalisht. Pra ka një farë ndërgjegjësimi ajo që po thojë edhe ti që ka ndryshuar pak kultura në Shqipëri dhe tani njerëzit kur shohin situata të pakëndshme preken edhe duan të reagojnë. Ato të thosha që në raste të tilla dhe sikur mos kesh një kafshë vetë, mos ti duash kafshët ashtu siç dua unë për shembull, do s'do kur ti e shikon që po dhunohet ajo gjithsesi ngelet një krijesë pafajshme. Ti duhet të reagosh sepse dhuna ngelet dhunë. Sido që jetë, qoftë ndaj kafshëve, qoftë ndaj njerëzve, ajo ngelet dhunë. Kështu që dënohet apo ta kujtojmë këtë. Duhet dënohet dhe legjislacioni shqiptar, kjo është një thirrje pak nga ana ime që duhet vëri disa masa akoma më të fuqishme sepse 6 muaj është shumë pak për një njeri që e dhunon kafshën, del pas 6 muajsh dhe e bën prapa të gjë se thot punë madhe force. Varet. Janë të ndarë njerëzit në njerëz që pëlqejnë qent dhe macet shumë etik, dog dhe cat person. Janë të ndarë, po është e ndarë sidomos për t'i marrë në shtëpi. Thot ai shumë unë jam në punë, normalisht nuk kam kohën as të mjaftueshme dhe po marr macë më mirë se do pak më pak për kujdesje, se sa qeni. Angela, është vërtet që ti do të jesh te qenushët besoj. Te të dyja po te qenushët. Sa shoh që ke edhe një tatuazh aty ke krahu, e ke mbuluar pak, po nuk e di ku është ai qenushi që ai qenushi im. Asaj bujta, tregojmë edhe pak te kamera. Që nga shoj bukur nëse të ndihmon vërtet. Qenushi që është ai që ke aktualisht tani? Po. Kështu që e ke me vete gjatë jakut e kemi sa bukur. Gjatë gjithë jetës do ta kem me vete. E ke gjatë gjithë jetës. Në fakt kjo dashuria për kafshët pastaj un besoj që të marrësh një kafshë në shtëpi dhe kush i do kafshët e jep këtë si thua këshill, është mirë që jo ti blesh, por të marrësh domos ja adoptosh. Por se flasim për qent që ata që janë të braktisur në rrugë. Po. Apo jo. Atëherë, te kjo pjesa ha pak diskutim sepse ka njerëz që duan ta blejnë sepse në bazë të racës së qenit ti shikon se çfarë nevoja është ka qeni. Një qen i vogël, një racë më e vogël ka më pak nevojë për aktivitet. Një racë tjetër, malinoisat, ka nevojë për shumë aktivitet. Kurse ti të haski pastaj që duhet të jesh pa punë që të mbash.
Kurse, piesa adoptimit është shumë fantastike dhe njerëzit që e bën janë fantastik, sinqerisht, por marrin përsipër që t'i heqin traumat qenit. Traumat që kanë dhe kjo hako në pjesën e jetës së personit. Mund të jetë me fëmijë që ne mund të ketë frikë fëmijës sepse varet nga përjetimet që ai ka pasur. A është vërtet që edhe fëmijët rriten më mirë në prezencë të një kafshë qeni konkretisht? Po, patjetër që po. Marrin një lloj dashurie dhe nuk rrinë nëpër telefona më. Dhe nuk ka rrezikshmëri, le të themi. Nuk para shfaqen situata. Se është kjo frika e prindërve. Jo, edhe sikur racat tipike si pitbullat ose kështu në momentin që mësohen me fëmijët janë fantastik. Domethënë, përkundrazi, kujdesen jashtëzakonisht shumë për fëmijët që mos të ndodhi absolutisht asnjë lloj gjëje. Është mirë që qenin ta mbajmë në ambient, sidomos kur fle apo në ato momente që gjithë kuantien po themi kështu rehat. Ka nga ata që e nxjerrin jashtë derës së shtëpisë ose i lënë një vend jashtë, në kuptimin larg ambienteve private që ka. E kuptoj. Tjetër është që i ban ndoshta aty afër krevatit. Në kuptim që futet krevat, po nuk ka raste të tilla. Ka shumë. Cila do të ishte e dura? Unë mendoj që kjo është shumë zgjedhje personale, është me pjesën e afeksionit. Unë për shkakun një qenush Italia ja. Sa bën shpirti dallohesh. Nuk do kishte dot shanse që të në dhomë unë qenushin tim krevat mbaj. Ti jemi sinqert. Do të ketë i vogël, se po të kesh një kështu. Golden. Jo, është golden, edhe është mashallah, po golden retriever. Mi ti fleke vetëm krevatës, se s'ka mundësi. Okej, ma krevatin e makas. A do ta lëm tani? Se imaginoj, po nëse gjithsesi dashuria për kafshët është është shumë zgjedhje emocionale kjo gjë. Ja. Çfarë do t'i thoj dikush, dikujt që braktis kafshët? Jo vetëm që i keq trajton, sa është tjetër, po ata që braktisin kafshët. Duhet ta mendojnë mirë sepse po marrin qaf një jetë shumë të pafajshme. Duhet ta mendojnë mirë sepse ajo gjë është shumë e turpshme të bëhet, sepse në fund të ditës ata të kanë vetëm ty. Dhe ta braktisësh ti elën me skatë rrugë. Për karakterin e dikujt edhe për ndjeshmërinë e një personit, nxjerrësh një kafshë në rrugë, është unë them gjithmonë dhe ndoshta ndonjëherë ha debat shumë edhe me partnerin tim. Ata që braktisin kafshët, nëse pas nesër mund braktisin dhe prindrit e tyre, fëmijët e tyre, ata që dhunojnë, mund të dhunojnë dhe njerëzit, nuk e kanë problem sepse ata ndjejnë kënaqësi tek ajo pjesë. Në rastin e Hasit, unë do më thënë nuk arri, kam arrit të italianit që po thonin. Po, të shoh video, sepse dy fmi me pitbulla e ja kishin sulur. Dhe ndjeni kënajsi dhe i bënin dhe video, po kjo nuk është normale. Me brezin që po rritet, duhet i edukojmë shumë mirë që kafshët janë shumë të mira, janë të pafajshme dhe hajde ti ndihmojmë me sa kemi mundësi. Kjo është prototipi pastaj njerëzve që priren të kryen krime dhe të jenë të pamoralshëm, të pandërgjeshëm me të gjitha këto, por që luma ata le të themi që kanë një kafshë në shtëpi, që e kuptojnë dashurinë. Që e kuptojnë dashurinë. Edhe që ne ndoshta në njërë nga duket këshu si e tepërt edhe reagimi kur ata ndajnë nga jeta, pra kur vdesin, por që në fund fundit ai afeksion e di vetëm ai që e ka kafshën në shtëpi edhe është i vështirë shpjegohet me fjalë. Falenderoj shumë që ishe me ne. Falenderoj dhe unë ju shumë faleminderit. Mirë, ndërkohë ne shkëputemi për pak dhe më pas ju bëjmë përmbledhje të informacioneve më të fundit me ato çka do t'ju japim dhe të transmetojmë por dhe me lidhjet tonë. Do shkojmë pak edhe në Pogradec për të mësuar andaj nga Juglindja se çfarë bëhet. Vetëm pas pak në ditën e jonë. Dorëshkrimi original i fjalimit të lamtëmirës së presidentit George Washington shitet për $2,300. 1912, përmbyset nga froni 6-vjeçari Puyi, perandori Kinës. Në këtë mënyrë mori fund perandoria kineze 2000-vjeçare dhe udhëheqja 267-vjeçare e dinastisë Manchuriane. 1994, katër grabitës fute në Galerinë Kombëtare të Arteve të Norvegjisë dhe vjedhin pikturën ikonike të Eduard Munchit, The Scream. Piktura ishte zhvendosur poshtë në një galeri të dytë si pjesë e festimeve olimpike. Ajo pikturë u gjete pa dëmtuar më 7 maj 1994. 1919, me një ceremoni madhështore u bë varrimi i Ismail Qemalit, e gjithë popullsia e Vlorës ishte mbledhur në skel. Në orën 10 para dite, trupi i pajet i Ismail Qemalit, nga tërtesa e komandës së bazës navale, u vendos mbi shtratin e topit, që aty korteu i madh u nis drejt qytetit.
1999, presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bill Clinton, i hetuar me kërkesën për shkarkim nën akuzat e dëshmisë rreme dhe pengimit të drejtësisë në çështjen Monica Lewinsky, u shpalli pafajshëm nga Senati. 2002. Në gjykatën e OKB-s për krime lufte, filloi gjykimi i presidentit ish Jugosllavis Slobodan Milošević, i proceduar për 66 vepra penale të ndryshme. Përfshi këtu, masakrat dhe krimet kundër njerëzimit gjatë luftës së Bosnjës. Miloševiçi u dorëzua dhe u dërgua në burgun në Beogradit më 1 prill 2001. Ai vdiq ende pa përfunduar procesi gjyqësor. 2019. Vendi i njohur si Republika e Maqedonisë riemërtoi veten si Republika e Maqedonisë së Veriut në përputhje me marrëveshjen e Prespës, duke zgjedhur një mosmarrëveshje të gjatë për emrin me Greqinë. Mbrëmë, mirë se vini në debatin e ADYCNN. Pyetje të drejtë për drejta. Ku është shek kryeministri Shkelin në thërës me kërkesat për komisionet i morë? Asnjë interferencë. Se duhet mos e ndajmë aksionin e opozitarizmit me atë çfarë po bën drejtësia me politikën sot? Fakte të pakundërshtueshme. Besoj se është herë e parë që letër bëhet publike sonte. Po. Çfarë pritet të ndodhë tjetër nga ky kuvend? Për të folur me gjuhën e të vërtetës. Juve po, ju përgjigjem për gjitha çfarë flisni dhe për çfarë pretendoni. Debat nga Alba Alishani. Nga Hëna në Tente, në orën 20:30. Themin dita jonë është momenti tani për t'ju informuar me të rejat më të fundit. Fluturist belgë janë shpëtuar në orët e vona të natës dhe të dielës pasi kishin humbur gjatë eksplorimit të fshatit Kloik. Sipas njoftimit zyrtar, dy vajzat kishin humbur rrugën rreth orës 15 dhe si pasojë kishin mbetur të izoluara në terrenin e thepisur të malit. Grupi punës ka realizuar menjëherë pra organizimin për operacionin e kërkim shpëtimit dhe pas disa orësh kërkime intensive për shkak të terrenit të vështirë dhe të thepisur si dhe të largësisë së vendit nga zona që mund të përshkohet me automjete, është bërë lokalizimi turistëve tuaja. Shërbimet e policisë dhe ato mbështetëse ju kanë shkuar në ndihmë turistëve, duke ju dhënë ndihmën e parë mjekësore si dhe duke i pajisur me ushqime dhe me veshje.
Temperaturat e ulta me rreshtje shumë të shiu për zier edhe me dëbor kanë shoqëruar ndeshjen e djeshme Skënderbeu Kuksi e cila solli një situata spak normale te një pjesë e futbollistëve të dyja skuadrave. Më ndërlikuar u paraqit situata tek dy futbollistë, njëri Kuksit, tjetri Skënderbeut, ku për njërin prej tyre u desh edhe ndërhyrja e mjekëve të Spitalit Rajonal Korçës, të cilët me ambulancë dërguan pastaj te departet e urgjencës për trajtim të specializuar. Pas ndihmës dhënë nga dy stafet mjekësore, ai Kuksit dhe Skënderbeut situata u stabilizua për futbollistin. Për mi 5 orë, socialistët zhvilluan me dyert të mbyllura mbledhjen e asamblesë kombëtare, ku fuajse të gjithë drejtuesit politik dhe ekipet e tyre ishin në qendër të kritikave për performancën e dobët. Partia Socialiste nga data 15 shkurt deri në 15 prill do të jetë një proces të brendshëm zgjedhjesh, ndërkohë kongresi do të mbahet në 33 vjetorin e kësaj force politike. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të mblidhet të hënë për herë të parë në SLQ prej nisjes së aksionit në parlament. Në të mbledhje do të bashkohen grupet e deputetëve të Demokratëve të Gazvend Bardhit dhe atyre të Sali Berishës, duke u konsideruar shtu dhe hapi radhës drejt bashkimit. Sipas njoftimit, mbledhja do të zhvillohet sot në orën 15 në selin qendrore të Partisë Demokratike. Lulzim Basha ishte në Dimal ku mori pjesë në kuvendin zgjedhor të degës së Partisë Demokratike. Ai vuri theksin te fundi i pandëshkueshmërisë si Chelsea që do të hap dyert e Europës për Shqipërinë. Ashtu sikur se kishte paralajmëruar në seancën e Këshillit Sigurimit të OKB-s, kryeministri i Kosovës Albin Kurti u është drejtuar komunitetit serb përmes një videoje në Facebook në gjuhën serbe, ku sqaron rregulloren e Bankës Qendrore për euron si valutë vetme për pagesë, nga një shkurti dhe heqjen e dinarit. E ka bërë me dije qytetarët serb se Kosova nuk e ka ndaluar dinarin, ashtu siç nuk ka ndaluar as valutat e tjera përfshirë dollarin, edhe se rregulloria e re nuk e ndalon Serbinë të ndihmojë financiarisht qytetarët e komunitetit serb në Kosovë. Ish-presidenti amerikan Donald Trump alarmon aleatët e NATO-s. Gjatë një tubimi elektoral, ai nxiti Moskën të sulmoj çdo shtet që nuk paguan pjesën e vet të detyrimeve si pjesë e mbrojtjes së përbashkët. Shtëpia e Bardhë i cilësoi komentet e tij si të tmerrshme. Rusia nuk dalet dhe lëshon 45 dronë prodhuar në Iran kundër Ukrainës për fshire dhe rajonin e Kjevit. Vala masive sulme verdi teksa Zelenski vion reformatimin e kabinetit luftës duke emruar shefin e rrit forcave toksore. Bota parlamëron Izraelin të heqë dorë nga planet për të sulmuar Rafahun, qytetin kufitar me Egjiptin, ku janë strehuar shumica e popullsisë së Gazës. Por Izraeli nuk ka ndërmend të ndalet, pasi siç thotë, nuk po hyn në Rafah, por po e fiton luftën. Presidenti hungarez Udoroj gjatë një fjalimi drejt-për-drejt televiziv pas protestave që shpërthyen në vend lidhur me një rast pedofilie. Novak u vënë shënjestër pasi i dha amnisti një të dënuari që kishte fshehur abuzimet me të mitur. Okej, këto ishin informacionet e përgjithshme, ne do të shkojmë tani në një komunikim të drejt-për-drejt me kolegun Artin Halili për të mësuar pak mbi motin atje në Juglindje, por edhe një situatë ndjes të pazakont të ndodhur dje në një ndeshje futbolli. Mirëmëngjes Artin. Ta nisim pak nga kjo e fundit se për hir të vërtetës nuk e kuptova se çfarë ndodhi atje. Rreshjet ishin të dendura, të miksuara edhe me dëbor, ndërkohë që i u shkaktuan komplikacione dy futbollistëve. Na trego pak më shumë. Po është e vërtet, ka pasur temperatura të ulta, jo në minus, por temperatura kryesisht të ulta dhe një stuhi shiu, e cila ka qenë shoqëruar dhe me rreshje ose përzier dhe me rreshje të dëborës, përgjatë gjithë ndeshjes që po zhvillohej mbrëmjen e djeshme në Korçë midis Skënderbeut dhe Kuksit. Në fakt, në pjesën e parë lojtarët nuk patën probleme, por duket se në pjesën e dytë, diku nga fundi i ndeshjes, do të shfaqeshin problemet e para për lojtarët e Kuksit, por dhe sigurisht e Skënderbeut. Më problematike situata ka qenë për dy mesfushorët, për Ganezin e Skënderbeut, i cili quhet Randi Dumfur, dhe për mesfushorin e Kuksit, Kleandro Leshi. Duket se më e vështirë situata ka qenë, ajo shëndetësore ka qenë për Dumfurin, lojtarin Ganezi, i cili është një nga lojtarët kryesor të mesfushës së Skënderbeut. Mbasë kjo lidhet edhe me kushtet atmosferike që do duhet mësohet një lojtar ganez në Shqipëri, por nga netë duket se mund të ketë pasur edhe një veshje jo të shumë të përshtatshme të paktën për pjesën e sportit, sepse mund të mbante edhe ndonjë bluzë tjetër poshtë ose geta për shkak të motit mjaft të ftohtë. Ndërkohë, sipas të paktën asaj se çfarë është parë përgjatë ndeshjes, temperaturat sigurisht kanë qenë jo të favorshme, ndërkohë që rreshtjet e shiut dhe të dëborës kanë qenë të pandalshme, mund të kishte pasur një ndërhyrje të arbitrit të
ekipit, i cili në konsultim me të dërguarin e FSHF-s apo edhe me kapitenët e skuadrave mund të bënte një pezullim për disa minuta të ndeshjes, por diçka e tillë nuk ka ndodhur dhe nga fundi i ndeshjes kur ishte duke përfunduar ndeshja, lojtarët kanë shfaqur probleme. Më problematike siç e thash ka qenë për Ganezin, i cili pas marrjes së ndihmës nga stafi mjekësor i Skënderbeut nuk ka pasur përmirësim shumë të mirë të gjendjes shëndetësore pasi kishte dridhje të forta, mund cilësohen si hipertermi në këtë rast dhe kanë qenë të detyruar që nëpërmjet ambulancës ta transportojnë më pas në urgjencën e spitalit të Korçës, ndërkohë që është rikuperuar më shpejt mes fushori i Kuksit pas ndihmës mjekësore që ka marrë nga stafi mjekësor i Kuksit, por për efekt sigurie dhe ai është dërguar më pas në urgjencën e spitalit të Korçës për të marrë edhe një kontroll tjetër mjekësor nga ana e këtyre mjekëve të spitalit. Nuk e kuptova shumë se pse ndodhi diçka e tillë. Në fakt lojtarët ishte pak e çuditshme në fakt në temperaturë shumë herë dhe më të ulta. Prandaj po e rëndësishme ndoshta është shumë herë dhe më të ulta. Tani duhet jenë mirë besoj futbollistët e kanë kaluar atë situatë vështirë. Pa tjetër, qysh se mbrëm pas ndeshjes, gati gjysmore një orë pas ndeshjes, kemi marrë njoftimin se të dy lojtarët janë gjendje të mirë shëndetësore, e kanë kaluar situatën e dridhjeve pas ndërhyrjeve mjekësore, por thash, temperaturat nuk është se kanë qenë dhaj shumë të ulta që të ndodhte një situatë të tillë, por duket se nuk ka pasur edhe ndonjë ankesë para prake tek arbitri për të bërë një pezullim të ndeshjes të mundshëm ose anullim të saj dhe për riluajtjen, por duke qenë se ishim në fund do të ishte pamundur të ndodhte diçka e tillë. Duke qenë se edhe Skënderbeu ishte në avantazh, por ndodhi edhe tek sportistët e cilët merren me stërvitje pothuajse gjatë gjithë kohës. Ne kanë duhet të kenë një metabolizëm shumë herë më të fortë se njerëzit normal. Një tjetër zhvillim që vjen prandaj është edhe protesta e fermerëve, mos gaboj në Devoll. Po, është protesta e dytë që bëhet pak a shumë brenda javës nga fermerët e juglindjes së vendit. Protesta e parë ishte nga ata të mollës, të cilët mund të kenë më shumë se 20.000 tonë mollë të pashitur në frigoriferët e grumbulluar për shkak se tregu vendas nuk po e blen mollën për shkak të çmimit të lartë dhe importit që vjen nga Serbia dhe Greqia, ndërkohë që me një tjetër problematik janë duke u përballur edhe fermerët e Devollit, kryesisht blegtorët dhe fermerët të cilët kanë ose bujqit që kanë prodhuar sipërfaqe me grur. Në protestën e bërë ditën e shtunë, ata kanë parashtruar një sër kërkesash për qeverinë shqiptare dhe për ministrinë e linjës, duke thënë se qumshti, kryesisht i lopës, nuk po shitet ose nuk po blihet me çmimin e tregut nga 77 lekë për kilogram që kishte qenë më përpara, tashmë po kërkohet me 50 deri në 55 lekë. Ndërkohë që grumbulluesit ju kanë thënë që nëse kanë dëshirë mund ta japin me këtë çmim, nëse nuk kanë dëshirë mund ta mbajnë në shtëpi, ndërkohë që ata kishin mbajtur për gati 15 ditë qumshtin dhe askush nuk kishte shkuar më tua merrte dhe një sasi e konsiderueshme ti është prishur, ndërkohë që edhe sipërfaqet e grurit të prodhuara vitin e kaluar, kjo për shkak sepse Ministria e Bujqësisë, nëse e mbani mend, tha që kush mbjell sipërfaqet e caktuara gruri do të marrë edhe një shpërblim nga ana e shtetit shqiptar. Ushtuan sipërfaqet me grur në të gjithë territorin e fushës maliqe dhe Devollit, por në fakt tashmë ky produkt ka mbetur në magazina sepse çmimi me të cilin kërkohet është shumë i lirë, 22 lekë deri në 30 lekë për kilogram, pra i palevërdisshëm sipas fermerëve duke mos përmbushur as kostot e prodhimit të tij dhe në këtë rast kanë qenë të detyruar të dalin të protestojnë. Në ndryshe nga ata të mollës ata kanë marrë edhe traktorët me vete, duke thënë gjithashtu se ky është vetëm fillimi i kësaj proteste në rast se nuk do të ketë ndërhyrje nga qeveria dhe më pas me këta traktor do të nisen nga Devolli në drejtim të Tiranës për të protestuar, nuk e di, para kryeministrisë ose para ministrisë së Bujqësisë në rast se nuk do të ketë një reagim për protestat. Përdorin dhe fermerët në Europë me traktorë duke u nisur drejt qyteteve të Evropës. Faleminderit Artin. Faleminderit për informacionet Artim dhe do të shkojmë pak tani diçka tjetër, do të ikim nga Pogradeci, do të shkojmë në Parisin, jo të voglin, Parisin e madh. Nuk do shkojmë Korçë, do shkojmë pikërisht atje në kryeqytetin francez te Kulla Eiffel që tashmë ka një rekordmen të ri në librin Guinness, është francezi Richard Plot, i cili ndërtoi për 8 vite modelin e simbolit Parisit me një gjatësi prej 7.19 metrash lart, duke thyer kështu rekordin e vitit 2009. Ndiqeni. Për kullën e Eiffel ka një rekord të ri. Kjo është më e larta e ndërtuar me shkrepse. Është 7.19 metra e lartë dhe është vlerësuar me rekordin botëror Guinness, duke thyer atë të 2009-s. Libri i rekordeve fillimisht nuk e vlerësoi punën e francezit Richard Plaud, duke pretenduar për llojin e shkrepses që është përdorur.
Por, këtë fillim shkurti, Guinness vërtetoi zyrtarisht se kulla Eiffel me shkrepse e plaud është më e larta në llojin e saj. Është shumë emocionuese, dua të them. Për 8 vjet gjithmonë kam menduar se po ndërtoj strukturën më të lartë me shkrepse. Në fund të këtyre 8 viteve, vendimi fillestar i marrë nga libri i rekordeve më dukej shumë i rrept, mizor dhe ndjeva se ishte i pakuptueshëm. Sot un jam në majtë kullësime, tha ai në një intervist online nga shtëpia. Plaud shpenzoi 4200 orë gjatë 8 viteve për të ndërtuar modelin e tij me më shumë se 706.000 shkrepse dhe 23 kg gjitës. Plaud më pas e vendosi atë në ekspozit dhe kontaktoi librin e rekordeve botërore Guinness, i bindur se do të kapërcente rekordin e më parshëm të mbajtur në vitin 2009. Nga libanezi Tofik Daher për kullën Eiffel 6.53 metra. Plaud fillimisht përdori shkrepset komerciale dhe preu një nga një pjesët e squfurit. Por i lodhur nga ky proces, ai përfundimisht kontaktoi drejt për drejt prodhuesin për të porositur vetëm shkopin të drurit pas qufur. Një detaj i cili bëri që Guinness ta refuzoi pretendimin për rekord. Por sot, drejtori i shërbimeve të rekordeve të Guinness, Mark McKinley, pranoi se ishte treguar shumë i ashpër për vendimin përfundimtar dhe se puna e Richard Plaud është e mahnitshme. Tani, qytetarët mund të bëjnë foto jo vetëm në kullën originale, por edhe te ajo e ndërtuar me shkrepse. Okej, okay, e lëm kullën me shkrepse që ishte 8 metra e lartë, bravo i qoftë atij që e ka bërë. Ne shohim pak tani nga kultura këtej nga vendi ynë dhe do të flasim për një shfaqje të bukur. Elektra pikërisht që vjen në skenën e teatrit eksperimental pikërisht në kryeqytet, pasi ka bërë një premier tjetër në fakt, ai ka qenë në qytetin e Durrësit, kujtojmë që është premiera e Durrësit dhe tani vjen në kryeqytet. Po, teatrit Çetitës Çajupi dhe me Kiço London jemi pikërisht për të folur për Elektrën e tij, që e ngjiti një herë në Durrës. Dhe tani e kemi sonte dhe për disa ditë rresh në Tiranë. Mirëmëngjes, mirë se vjen zoti Londra. Do të mirëngjej, faleminderit që gjeni kohë dhe na mbështesni. Me kënaqësi e bëjmë këtë gjë në fakt. Si shkoi Durrësi, le të themi, kjo shfaqje e parë aty? Durrësi shkoi mirë, ishte fillimi me emocione të forta, një punë intensive për 2 muaj. Faza përgatitore ka qenë shumë e gjatë, nga përkthimi bëri e gati stafit dhe ekipit, por puna konkrete filloi në 20 orë dhe premiera ishte në dy shkurt, një për dy arsye të rëndësishme për ne. Së pari që çfarë do të thojnë për rrugën e Gnatëve një që litheromën me lindjen, dhe së dyti atë ditë ishte 100 vjetori profesor Suleman Pitarkës, një emër i madh i teatrit, i kinemasë dhe i gjithë artit shqiptar. Për këtë dy arsye filluam në Durrës, ishim tre net, me falenderoj publikun e Durrësit. Në ndoj që jashtë parashikimeve ne ishim në ngritëm në këmbë, me vështërsirat që kanë salat në Tiranë, që janë pak. Po, gjithsesi, mendimin edhe të spektatorit, edhe të teatrit Durrësit, të stafit, të drejtuesve të stafit Durrësit, të cilë Gjerasin t'i falenderoj, ne ja mbritëm dhe sot jemi pak më të sigurt, por jo me më pak emocione. Se keni kaluar atë, si thua, provën e parë. Po, por tani vjen momenti që jemi në kryeqytet ku formati i spektatorit gjithsesi ka një ekzigjencë ndaj teatrit të në thonjzat të thosha të rënd. Po, pra dhe shumësuar me shajqe të mira në fakt. Por, tregojmë pak të Elektrën e Sofokliut. Ju me qëfar syshe keni parë si regjizor, si e keni sjell? Sepse këtu kam përshtypjen janë pjesë që kur i dëgjon vetëm titullin ose kur shikon jenë kontakt të parë, stepesh disi, sepse ne jemi mësuar që publiku ju ndo komedin, ndo argëtimin, por në fakt është një guximi i madh besoj për regjizorin që cilin. Edhe nëse mund të tregojmë pak se çfarë përmban edhe shfaqja Elektrës. Shiko, Aurona, është fakt që gjatë gjithë krimtarisë njeriu do të matet edhe me gjëra të mëdha, të bëj prova të mëdha dhe natyrisht provat e mëdha duan kohën edhe momentin. Së pari duan pjekuri. Nuk dua të them me këtë rast që unë kam gjithë pjekurinë.
Por kam një përvojë, kam një kontakt me teatrin, me publikun dhe mendoj që erdhi tani momenti. Por nga ana tjetër duhet të rregoj edhe një anë timen në raport me këtë vepër edhe me këtë çfaqje. Sa herë që i kthehem çfaqje, sa herë që shikoj provat, aq më shumë bindem që vepra është një univers i thellë. Sepse kjo justifikon edhe atë që ka 25 shekuj që udhëton, mbetet e paprekur, mbetet një diamant i madh, është padyshim një nga veprat, një nga 3-4 veprat më të mëdha të dramaturgjisë botërore. Pra vajza që akmerët për vrasjen e tjallit. Po, është një vajzë dhe një djalë që akmerën për baban, për vrasjen e babait, të gjyshit, të stërgjyshit, është një vajzë, domethënë është një vepra, jo pa qëllim, ne kemi vendosur në ambientet e jashtme të një thertore. Pra, është një thertore ku vazhdimisht mbritet dhe ajo që ndodh në veprën tonë dhe që është një pik kulmore, dramatike, shumë e madhe emocionale, është vrasja e nënës. Të vrasë është nënën, është... Qartë. Pra, e ka disa kulme, apo jo si... Pa tjetër që ka disa kulme, po kjo vrasja e nënës është makabre. Dhe ke zgjedhur Laura Nezha. Laura Nezha, është ajo që arë fenë. Po, Laura, është një... Laura, dhe më thënë, mendova që ishte Laura, sepse në perceptimin tim, Elektra nuk është një heroin stereotipe, është një kafsh që vjen ma tanë njërzores, ma tanë të përdiqmesh. Është një njëri që kam betur 12 vjeqë dhe për 10 vjetë reshtë. Jeta e saj është vetë makmarje. Do mënë ajo asë nuk do, asë nuk përqafon, asë nuk puth, asë nuk lajt, asë nuk ndërrojt. Pra e gjithë koshienta e saj është akmarje. Duket se kur është një kafsh që vjen nga ferri, nga e zeza jonë me thellë e brëndshme, për të marë hak për vrasjen e babajt dhe tentativën për vrasjen e vlajt. Sepse vlajnë ajo je u aheqë, në më në rëmuje si për u aheqë pak nga dora dhe ja e për mikut babaj dhe ikër. Dhe rikëthejët o resti mbas 10 vjetës dhe bëhen bashkë dhe vrasin nënën. Besoj që kemi ndërtuar një çfaqe jashtë modernitetit, do më thënë, teknologjik, pra çfaqja jonë me tendencë ka një primitivitet të thellë, vendoset në... Pra në bazike në... Po, vendoset në oborin e një kasapane që presupozohet që është shtëpia e tyre dhe brenda një teatri hijesh, kemi mundur që të afrojmë veprën duke nënvizuar emocionet e forta. Pra, të mund të japim mesajin që t'i largohemi errësirës që është dominante brënda nesh në raport me dritën dhe të bijem në krahët e dritës dhe të zmadojmë këtë teritorin e dritës brënda nesh. Pra është pak primitive këj moderniteti jonë, kjo e folura me spektatorin e sotëm. Mendoj që spektatorin duke dalë nga sala, të pak të në kështu duke në durës, del pak më ndërquar, pak më shumë drit. Pra, kemi bërë një gjë që bëni në lashtësi, 25, sheku me parë. Emocioni fort, i cili të pastronë. Emocioni fort, ekstrem. Çfaqja ka shumë dhunë, ka shumë plastik, ka shumë dinamik, ka emocion. Është ma tanë një kuje, është një sokullim. Po marë fjallën sokullim. Do më tanë është një... Sokullim vjen nga bashkimi fjallës sokoll dhe dhimbje. Do më është një gjë që rrinë në majtë malit, do më tanë jashtë kufive të drites dhe dhimbja i vjen nga poshtë, nga mesi i tokës, që presupozojnë që është mesi jonë. Këto janë elementet cilët jemi munduar që të bashkojmë dhe naturisht që falenderimin më i madh i takon trupës aktorve. Unë mendoj që
për së gjithë ne, nga muaj pari, vepra është mbi mundësit tona, mbi pjekurit tona. Por ekipi që luan të Elektra, duke marë parasysh Laurën, Gladiolën, Alertin, fantastik, i cili ka qenë një ndime madhe, duke qenë pedagog, duke marë me antikitetin, duke qenë pedagogi teorisi dramës, më kanë mbështetur dhe kanë ndihmuar shumë për ta ndriçuar thellësinë e veprës, deri te aktoret e reja të korit, të cilat janë me tendencë një pasqyrë e dubluar, pra janë 7 aktorë që luajnë, janë dhe 5 vajzat korit. Ato vajzat e korit janë një pasqyrë e dhimbjes, pra për cilën një dhimbje tjetër dhe dhimbja dublohet dhe triblohet dhe vjen e plot në sallë. Pra kam fjalët më të mira për stafin, e aktorëve, për kostumografen, për drejtoreshën e produksionit, për të gjithë njerëzit që se me thënë drejten të bësh antikitet dhe sidomos në antikitet të zgjedhësh Elektrën e Sobukurit, është si ti ngjitesh Everestit. Po prandaj edhe ju pyeta pak më herë sepse di se çfarë do thotë për një regjisor. Por ju jeni, si thua, përfaqësues i teatrit Çtitës Çajupi. Si po shkon deri tani dhe pse lindi ose cila është filozofia e një rekti teatri? Pra ky ju merrni pjesë, vendosni Teatri Çtitës. Pra shkoni në Çtitën disa prej qytetëve të Shqipërisë për të sjellë pra edhe zgjë bukur mendoj unë sepse s'ka pse skena dhe teatri të jetë vetëm pronë kryeqytetit. Ka nevojë të tëra qytetet në një mënyrë ose në një tjetër ta shijojnë artin e mirë apo jo. Shikoj. Unë mendoj që një nga gabimet kryesore, po flasë për kulturën, për artin, të mos sepse politika ka punë e vetë. Pa dushim që politika e ka gatuar gjithë këtë çorbë. Unë mendoj që ne kemi vendosur gjithë shka në Tiranë. Dhe në Tiranë ne kemi vendosur gjithë shka në qendrë. Dhe në mënyrë të pamenduar mirë, kemi bërë një gropë e cila gradualisht do të nëzirë gjithëve brënda. Shikoni si po braktisët bandi, si po ikin njerëzit. Dhe kjo ndodhë nga që drita në periferi është e vogël. Unë nuk mendoj personalisht, nuk mendoj që njeri unë do të shpëtoj asë shkenca, asë politika, asë teknologjia. Freudi thotë do të shpëtoj psikoanaliza. Okej, nuk kam do një... Unë mendoj që njerëzimin do të shpëtoj drita. Dhe drita më e mirë është drita e errësirës të afrit, e cila ndryçon errësirën e dritës i jetës. Kjo është filozofia, kjo është motivi që ne shkojmë. Krahas teatrit për të rritur, komedive, dramave, se kemi lëvizur dhe me drama, edhe me komedi, vetëm këtë vit ne kemi bërë 4 produksione, një gjë jo e zakonshme, pra vështirësitë artistike janë të mpleksura, rreziku artistik është i mpleksur me rrezikun e rrezikut ekonomik, sepse ne jemi një teatr që nuk mbështetemi nga shteti, jemi një teatr totalisht i lirë, totalisht, po, kjo është një rrezik dhe një dhimbje më vete. Po, një nga gjërat evidente, krahas dramave dhe komedive, është Teatri i Çtitës për fëmijë. Javën e kaluar ishim në Gramsh, organizuam një ditë teatri me 3 çfaqe rresht në Gramsh, falë Eurosigut edhe Insigut edhe Ubabank, falë bashkisë së qyteteve të Gramshit, të Prenjasit, të Librazhdit, të Cerrikut, të Pukës, të Fushanzit, të Kuksit, të gjithë, dhe ne nuk shkojmë në një qytet që të bëjmë një çfaqe dhe t'ikim. Një organizojmë një ditë teatri dhe të gjithë fëmijët e qytetit kanë mundësi në 3 deri në 4 çfaqe të vinë dhe të shikojnë teatr. Është interesant energjia, jesh zakonisht nevoj, sepse ne thash kjo grupa e zezë në qendër na ka hequr vëmendjen ndaj shpirtit të fëmijëve. Ndaj, dhe më thënë, ata e më bërë robë, unë jam gjysh vetë dhe kam shumë të fështirë, bashkëshorten time që është kolege juaj, edhe vajza ime, edhe dëndri, e kemi shumë të fështirë të heqim nga celulari. E kemi shumë, edhe mungon edhe kontakti me natyrën, me jetën. Dhe më thënë, duhet si që është në një qëndër biznesi, ku ka qëndrat të mrekullueshme biznesi që kanë në katër të cifrë, ose diku kanë këndelore, po janë lodra plastike.
Pra, mungon kontakti me natyrën. Që mos futemi pastaj tek këto teknologjitë e fundit edhe inteligjencën artificiale që kupa e çojnë njerëzimin edhe mungesën e kontaktit. Nuk duam të futemi atje se dim që do të trishtojmë më shumë. Patjetër, është e trisht. Por gjithsesi teatri i shëtitës të ndërruar është duke hedhur dritë, me modesti, po nga njerë dhe me rritje. Unë jam shumë krenar. Po të më thoni për shumbull që jemi emocionuar me Elektrën sonde, apo me tre shfaqet në Librazh, nuk do t'i këmbeja për fëmijë, nuk do t'i këmbeja tre shfaqet për fëmijë. Edhe për ato që kanë përcjellë atje tek fëmijët. Padyshim. Padyshim, është një gjë e mrekullueshme. Ne do ta vazhdojmë. Këtë javë jemi në Laçë edhe Cerik. Kras për fëmijë. Pra, do të ngrëmë një shfaqje tjetër në mënyrë që të mos i lëm gjatë. Pra, kras kësaj çmaqe, këtë itinerar 2-3 muaj më mbrapa, ta bëj një çmaqe tjetër për fëmijë, që fëmijët të kenë mundësi të shikojnë 3 deri në 4 çmaqe teatri nga teatri i shëtitës çdo vit në çdo qendër. Shumë mirë. Pra, kujtojmë nga data 12 nga sot, 12, 13, 14 shkurtë, do të qëndrojë gjatë. Në orën 8. Në orën 8 janë 3 javë, 3 të hënë të martë të mërkura, rresht në teatrin kombëtar eksperimental që na hapi dyert edhe dëshiroj ta falenderoj teatrin kombëtar eksperimental. E dini ku e gjeni tashmë Elektrën, zonja dhe zotrinj, ju ftojmë që ta ju motivojmë ose këshillojmë sakt që ta ndiqni sepse do të jetë me vërtet një shfaqje prekse dhe emocionuese mbi të gjitha, kështu që e falenderojmë shumë edhe zotin Londo, Kiço Londo që ishte me ne sot në mëngjes për të na rrëfyer. Faleminderit. Mirë, po do të qëndrojmë në faktet të rinj tek këtë temë që hapëm bashkë me regjisorin Londo, sepse do të flasim për të rinj, për edukimin e tyre, sa përgjegjës jemi ne të rriturit në fakt për fëmijët që kemi sot. Pas pak. Lider të Bashkimit Evropian do të jenë në Tiranë. Partia Demokratike që ka thirrur edhe protestën e sotme. Vivorek Ranghe del Ruolo. Una domanda perfettissima. I gjithë vendi është ndikuar nga kushtet e rënduara atmosferike. Fokusi ku do të vendoset? Zgjerimi i kufive të Europës. Kryeministri Kurti dorëzoi kërkesën për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian. Pranimi nga Republika Çeke që ka dhe presidencën aktuale të Bashkimit Evropian. Kosova nuk arriti që ta marrë liberalizimin e vizave. Brenda këtij viti ne do të kemi vendime pozitive. Një raket Iskander ka shpërthyer në Kramatorsk. Internet 7.8 të shkallës së Richter ka goditur Turqinë dhe Sirinë. Dramat njerëzore janë në moment vërtet në llaf. Funerali shtetëror në nder të mbretëreshës Elizabeta e dytë. Ka pasur 2 minuta heshtje në të gjithë Britaninë e Madhe. Ky nuk është kapiteni juaj, por kryeministri juaj. Tani jemi më afër. Armatime të rënda sekuestruara nga policia e Kosovës. Kosovo and Serbia to take immediate steps to de-escalate tensions. Direkt nga zemra e Kosovës. Kosova do t'i mbrojë kufijtë e saj në çdo cep dhe me çdo kusht. A2 CNN Kosova. Prendimi duhet të ndryshoj qasjen ndaj Ballkanit. S'po në nënshkruan, po shkon zgjedhje. Si me nënshkrim, si pa nënshkrim, ti ke bo pranim. Çdo iniciativë që është në kundërshtim me kushtetutën nuk do të pranohet. Nuk jam i sigurt që asociacioni juaj nuk është autonomi. Sulmi armatosur në Bajnës ka ndryshuar gjithçka në tryezën e negociatave. Sa grupe kriminale janë luftuara në veri. Çdo minutë, çdo ngjarje, të gjitha zhvillimet. Çdo mbrëmje. Nga Hëna në të Premte, në orën 20, Ditari Kosova. This is Sani now. And Sani will let fly. Into a big deal.
çdo ditë nga e hëna në të premte në orën 16:30. A2 Sport, një program nga Dea Kozma. Kur politika prodhon kaos, është e nevojshme të shohim përtej lajmit. Qeveria ka nxjerrë nga sirtarët një qasje për të kontrolluar spakun. Në një kohë kur informacioni udhëhiqet nga agjendat, është e nevojshme të bëhen analiza faktike. Për të mos u dorëzuar errësirës mbytyse të sistemit të vjetër drejtësisë. Edi Ramën e mbron vetëm Altin Dumani. Në një kohë krizash, kërkohet gazetari cilësore. Ne kërkojmë normalitetin më njëherë. Ata kanë zënë karrigën. Ti mbajnë karrigën. Skedari politik. Një emision nga Ervin Koçi. Çdo të shtunë në orën 20 në A2 CNN. Ja, të kemi edhe njërë tjetën program në apsirën e fundit, me të ftuarit tanë të fundit, por jo nga në rëndësia, Ulona, dhe të flasim pak për edukimin e fëmijëve sot. Edhe jemi në studio me ekspertën e çështjeve sociale Entela Idri, edhe njërë tjetër mirëmëngjes. Por edhe sociologun Gzim Tushi, faleminderit që jeni me sot. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Fakt, sa herë këto kohë të fundit, sidomos edhe për shtimin e rasteve të dhunës, kemi folur shumë për edukimin e fëmijëve dhe duke kemi rënë pothuajse të gjithë dakord që thelbi i gjithçka e lind tek edukimi që ne japim fëmijëve tanë. Jeni dakord me këtë? Koha mbi të gjithën që shpenzojmë. Aq më tepër pastaj. Kjo besoj që më dakon mua. Pak. Shiko, kjo është e vërtetë, un para pak kohësh kam bërë një status në faqen time në Facebook dhe kam thënë që koha e lirë fëmijëve, hapësira e lirë fëmijëve është më pak se hapësira e Rosjes e të burgosurve. Dhe kjo nuk është metaforë, kjo është një realitet i padiskutueshëm. Mm-hmm. Unë këtë kam gjetur nga një sociolog i shquar britanik, Paul Collier, quhet ai, ai ka bërë një studim, sigurisht ai e ka bërë për Britaninë, por kam përshtypjen që zojt me të njëjtat popull fluturojnë së bashku, edhe ne më duket të fenomenin e kemi të ngjashëm. Fëmijët i marrim i çojmë nga shkolla në kurs, të shoqëruar këtu dhe në një farë mënyrë kjo ka është reduktuar. Dy gjëra janë shumë serioze, jo vetëm hapësira, por kam përshtypjen që ka një defekt shumë serioz në parimet e prindërimit të sotshëm. Një nga budallëqet, bile unë do të thosha një idiotizëm edukativ, është ajo që unë e quaj teknoprofecia. Teknoprofecia. Tek prindërit shqiptar, për shkak se, do ta shpjegoj, për shkak se u ishte reduktuar shumë koha e prindërimit, për shkak të angazhimeve që kanë në punë, të këtij turbokapitalizmit, të kësaj shoqërie të shpejtësive të mëdha, siç e keni parë, na është reduktuar koha e prindërimit, se ikim te kjo punë, shkojmë tek ajo puna tjetër, pastaj jemi të angazhuar, mm-hmm. Duhet angazhuar atje një ritëm dinamik i cili kthehet në kostat e prindërimit. Pra sa më shumë shtojmë koston sociale ose po kohën prodhuese tonën, aq më shumë reduktojmë empatinë dhe marrëdhëniet me fëmijët. Në këto kushte, kjo teknoprofecia, ideja që fëmijët mund të edukohen nëpërmjet iPad-it, nëpërmjet rrjeteve sociale, kur në të vërtetë ai është një bumerang, kthehet në gjëra dhe fëmijët në vend që të mësohen dhe të formohen si qytetarë, në si qenie humane, të bëjnë qenie të buta komunikative, marrin drejtime të gabura, marrin vetmin, bullizmin, bën prenga çmimeve të norave të natyrave të ndryshme, emocionale, seksuale, fizike etj etj, dhe në një farë mënyrë këta fëmijë psojnë deformacione në formimin e tyre psikologjik dhe në personalitetin e tyre, deformim i cili nuk korrigjohet më. Po ju them dhe një studim të dytë. Kur un kam bërë studimet pas universitare, thuaj që deri 0-6 vjeç njeriu bën gjysmë në zhvillimit personalitetit të tij. Teza Alfred Binet, një social psikolog zviceran i shquar. Kjo është vërtet. Kjo është vërtet. Tani është reduktuar, e bën akoma më pak. Pra në këtë pikpamje, unë mendoj që mungesa e vëmendjes ndaj fëmijëve në momentet e rritjes së tyre, braktisja edukative dhe deformimi i parimeve të prindërimit, unë them që është na çon në pikpamjen që ata fëmijët tan janë viktima tan. Janë viktima, pikrisht, dhe në i farnyre kur ata rritën dhe shikojmë që këto deformime bën t'i pare esencialet personalitetit, bën bullist, bën agresiv, bën asocial, është te për vonë për t'i ndryshuar, sepse, për t'ambyllur,
ajo që merret se këtu doja dilje, ajo që merret në 0-6 vjeç nuk merret në 12 vjetët e shkollimit para universitar. Edhe një herë po them, që ta dëgjojnë, ta dëgjojnë prindrit, atë që është në 0-6 vjeç nuk e merr dot në 12 vjet të arsimimit sistemik në shkollë. Prandaj kujdes me këtë periudhë që ka të bëjë me fëmijët. Kjo është periudha që duhet të jenë prindrit shokët më të mirë të atyre fëmijëve, le të themi thonjza. Po diskutoni me Olonën për temën, i thash, përpara se të flasim për dhunën sot, ne duhet të flasim për edukimin. Sepse është pikërisht prodhim i edukimit ton, si prindër, pra nuk mund ta shkarkojmë prindit përgjithësinë në asaj që po ndodh në shoqërinë shqiptare. Të gjitha ngjarjet e dhunës, të gjitha llojeve të dhunës, qoftë dhunë ndaj vetes, qoftë dhunë ndaj tjerëve, qoftë marrjet e drejtë jetës, janë prodhim i një keq edukimi të brezave të mëparshëm. Ne jemi një shoqëri tranzitive në këto 30 vite, siç profesori e përmendi, por endim mbas çështjeve ekonomike për të përballuar dhe për të edukuar mirë këta fëmijë. Pyetja ime më esenciale është, a duhet fëmijët vërtet të shkojnë në kopësht? Unë jam një studiuese sociale që kam studiuar goxha gjatë këtë gjë. A duhet të shkojnë në kopësht në moshën 0 deri në 6 vjeç me kohë të gjatë, me shkëputje nga prindit? Pra pse ekzistonte më parë kopshti me drek dhe kopshti pa drek? Sepse në orën 12 nëna e merrte fëmijën, pra e kishte marrë një socializim me moshatarët e tjerë, pastaj kthehej në familje dhe merrte normat edukative familjare të qenurit. Ne kemi përmendur edhe në emisionet e tjera. Ti mund të jesh një profesor, një shkencëtar, ti mund të jesh një intelektual. A je dot njerëj? Është shumë e rëndësishme të jesh njëri. Deformimet e personalitetit që vijnë nga rastet e dhunës në familje, të fëmijët janë të pakorrigjueshme. Siç profesori e përmendi, un kam qenë me teorinë 0 deri në 7 vjeç, por siç e tha edhe profesori, vitet mbresat avancojnë dhe vitet ndoshta reduktohen. Kështu që unë mendoja që derisa futej fëmia në shkollë ishte i rikuperueshëm. Ishte i punueshëm, ishte brum, i cili si punë plastelinës i jepje formën që doje. Por prindit ishin koshient që fëmija është plastelin. Pra unë e mbaj mend që ime më vinte në 6 të darkës, ishte financiera aso kohë, dhe merri me mua, rrinte me mua, më kontrollonte detyrat dhe unë e vija re që as po i shifte, po thjesht kalonte kohë me mua. Ose më thoshte hajde më ndihmote kuzhina. Unë e dija që më shumë rëmuj bëja se punë. Por kërkonte të isha prezente, të fliste. Ai njëta që ndodhte me babin, po çonte në teatr dhe mbasi dilnim gjithë rrugës për në shtëpi, më pyeste çka kisha kuptuar unë nga shfaqja. Ai kisha pasur mendjen, a më kishte zënë shumë mirë. Nuk kam të harruar kur liçenin e mjelmave, isha shumë e vogël 6 vjeçë. Më kanë parë Luiza Millerin dhe më shfiksuar. Dhe më ka zënë shumë poshtë shkallëve dhe i madhe ime më kanë shkuar në polici duke më kërku, sepse më kishte zënë shumë, kam qenë shumë e vogël për të parë liçenin e mjelmave dhe për ta kuptuar. Ideja ishte çfarë performonin për të ardhmen. Pra kanë qenë prindër koshien, ndoshta jo shumë, në atë kohë, fati im kanë qenë shkolluar, po jo gjithë brezat, ama në gjithë si kolektiv, kishin përgjegjësi për edukimin. Dhe tani, ta kapë shkollë holë, a duhet ja besojmë me tjerëve edukimin e fëmijëve tanë? Pra gjërat esenciale, ti im sa në shtëpi. A bësëra ti im sa në shtëpi të edukimit flasim. Në qoftë se ne pas e kemi fëmijë që frustrojnë familje, kanë dhunë. Unë mendoj fort që ka dy modele fëmijësh pastaj që gjenerojnë. Është një modelues, sepse fëmijën ne nuk e modelojmë me fjalë, mos bëk këtë debatë. Jo. Fëmia shikon shembullin ton. Mos e prek telefonin ndërkohë që ti s'e ke hesh një sekond nga dora telefonin. Ne kemi ridiskutuar bashkë Aulon. Në këtë studio do ta ridiskutojmë sepse ndoshta duke i thënë ca gjëra ne bëhemi koshien. Dhe fëmia tjetër pastaj që kundërshton modelin. Dhe gjithmonë te familja gjeneron një fëmijë që dhunon dhe një fëmijë që nuk dhunon. Po mos ndoshta bëjmë gabim kur krahasojmë këto dy modelet, modelet e prindërve tan të një kohe tjetër, të një kohe kur teknologjia ka qenë në zero. Dakor, pra po, mos ndoshta bëjmë gabim, sepse nuk është vendi për të krahasuar dy raste kur flasim për dy epoka krejt të ndryshme, ëh. Dhe penalizojmë pak veten ndoshta. Unë gjykoj kur e thash përpara që fëmijët janë viktimë, këtë do ta theksoja me gërma kapitale që ata janë viktimë. Pa diskutim, ata jetojnë në këtë shoqëri dhe marrin këtë ari, një shoqëri turbokapitaliste, një shoqëri e konsumit të madh, ku gjithçka vërtitet midis paras, konsumit dhe seksit. Ky është rrëkëndshi fatal i shoqërisë postmoderne, ku në një farë mënyrë kemi rënë të gjithë, kanë rënë dhe fëmijët tanë, duam apo s'duam ne, kanë rënë edhe ata. E para, e dyta, për fat të keq kjo ideologjia e suksesit, me çdo kusht është bërë një kancer, është bërë një tumor social që i ka përfshirë të gjithë fëmijët tanë dhe prandaj s'ka hapësirë për ta. Prandaj ata ajrosen me pakset burgosurit sepse ne prindrit kërkojmë që sepse në fakt ashtu është suksesi me çdo kusht dhe frika nga dështimi sot të dështosh është e tmerrshme. Është e tmerrshme, nuk është si pra në këtë kontekst. Në kohë që është një proces natyral. Nuk ka më shtet social, nuk ka më të përkrah njerëz, sikurse e dini.
fatet, kjo shoqëri është individualiste, është liberale, por është individualiste. Dhe prindit e kanë kuptuar këtë që bara e jetës do të bjerë mbi shpatullat e fëmijës, por që të jetë i suksesshëm, duhet i realizoj këto. Mirë, por kjo i raskapit. Dhe në një farë i zhvesh nga gjithë ndjenjat umane. Prandaj ata i bën të egër, i bën agresiv, sepse ti vetë ju e dini ka prindit kush është i pari i klasës tënde. Ti si je i pari ti? Përse kush ta kalon më afër që kemi kush? Mori sot nën, po 10 mori kush? Kush mori 10? Pra i kjo gjë krijon ne masim standardet e fëmijës tonë me standardet e tjerëve. Dhe fakti i kësaj dhune të heshtur, se nuk është dhunë vetëm ajo që ne quajmë fizikja. Dhuna psikologjike sjell një deformim personaliteti shumë më të thellë dhe shumë më problematik. Ose sjell fëmijë që intimidohen, frustrohen dhe janë në pjesa shoqërisë që në heshtin përgjithmonë, ose sjell fëmijë që kundër reagojnë në mënyrë dhunshme për patjetër për të ekzistuar dhe për të dukur dhe për të qenë. Për qenë i qenësishëm me patjetër me çdo kusht. Dhe në këtë moment, pastaj ne vim në teoritë e dehumanizimit. Nuk ka më mëshirë, shkel çdo gjë për të arritur suksesin. Cilin sukses? Këto suksese dhe kjo konkurrencë dhe këto suksese vren pak edhe nga rrjetet sociale, nga aparatet telefonike, nga media, nga gjitha. Sa lehtë është prindërosh sot në këtë epokë, duke ja bashkangjitur edhe pyetjes Aulonës që a mund t'i krahasojmë të dy brezat e prindërimit sot? Sa lehtë është duke i thënë fëmijës mos e prek telefonin ose mos e shihat të ndërkohë që vetë ketë pashmangshme? Fëmijët e sotshëm, them unë dhe kam shkruar në librat e mi, nuk janë aq shumë fëmijë të prindërve, po janë fëmijë të epokës. Janë fëmijë të epokës dhe ne duam që të jemi të vërtetë se shikojmë nga njerëz që kanë ato lëvizje ludiste që thonë që ti zhdukim, ti hiqen këto smartphone, ti hiqet rrjetet, ti hiqet. Nuk e bën dot pra. E ka thënë Barack Obama, nuk mbyllet interneti, e ka në pjesën e tij sepse shkoi në një shkollë amerikane dhe ata ju ngritën prindërit i thanë kështu, këta fëmijë tan kështu se interneti, tha ai Barack Obama, nuk mbyllet, mësojini kulturën se si ta përdorin. Dhe kjo është një nga çështjet që kemi ne në dorë. Pra, sepse krahas atyre që u përmend në formave të dhunës verbale, fizike, është dhuna kibernetike dhe krimi kibernetik dhe ky është më i tmerrshëm i ditëve të sotshme. Një pjesë e s'është i keq zoti tush, është mënyra se si e përdorim. Edhe thash pra, kjo lloj dhune ti nuk e mbron dot fëmijën se e parti nuk e din çfarë po ndodh me fëmijën tonë. Vështirë duhet. Pra komunikimi me fëmijën është gjëja më e vështirë se po nisi të komunikoj me virtualitetin, ai stopon komunikimin real me ty si prind. E dyta, duke parë që bashkëmoshatarët e tij ofrojnë atë që ai do, drita, xhita, dukjet, ai refuzon të pranojë që ti di si prind. Dhe këshillat e tua janë të vlefshme dhe ti je një prind bashkëkohor se mendojnë që ti ke lindur në shekullin nxit 19-ta. Ndërkohë që ti ke një komandë i këmbëtej deri në far moshe me fëmijën përpara se të arrishë kjo pjesa që të ndërson. Dhe prindit duhet kuptojnë një gjë sepse për shembull një nga gjërat që ka dy tendenca sot. E para, vazhdojmë të kemi prindër autoritarist që akoma mendojnë që me paternalizëm mund t'i edukojnë. Kjo është e dështuar, ka marrë fund. Kjo ka marrë fund, po bëre nga këto fëmia do mbyllet, do izolohet me vetmia. Kjo është. Dhe e dyta është hiçi edukativ. Një pjesë e madhe ky hiçi edukativ është më i frikshëm. Hiçi edukativ kanë hequr dorë nga kuptimi dhe nga nevoja që kjo qenie ka nevojë të formohet si qenie humane dhe natyrisht instrumenti kryesor është edukimi. Shikoni, më kujtohet gjithmonë kjo një ngjarje me Jean-Jacques Rousseau, ne kemi dëgjuar të gjithë. Jean-Jacques Rousseau në kohën e tij kur u bë një konkurs në Dijon, ai bëri një tema e tezës së konkursit ishte qytetërimi e ka bërë më të mirë apo e ka prishur njeriu. Jean-Jacques nxori tezën që sa më shumë do largohemi nga gjendja natyrore, aq më i keq do bëhet njeriu. Pra në një farë mënyrë qytetërimi e prish njeriu. Në fakt, për fat të keq, Jean-Jacques 200 ca vjet më parë, sepse ka një çik të drejtë ca gjëra, ç'është e vërteta. Ka ca të gjëra. Dhe ç'është e vërteta, sa më shumë shikoni, në vend që të pristim që njeriu të bëhet që ne më humane, po bëhet më agresive. Solidariteti po bie. Socialiteti po dobësohet. Këto amortizatorët social të njerëzit për të komportuar për socialiteti se ne jemi gjithkohës në rrjetet sociale. Jo socialiteti, ai është virtual, po them lidhje të shumë. Ja shikojini se sa janë dobësuar lidhjet me fëmijët tanë. Po lona sa afërmit pa me fëmijët. Për shembull, ku duan? Sa po kanë striku, që në momentin që ato emërtuan rrjetet sociale aty ishte gjithë striku. Dhe të socializoj me njerëz që i ke larg, që nuk kanë nevojë për ty asnjë nevojë, tani do të mos marrë për të rigjetur socialin e fëmijërisë. Jo, përkundrazi. Unë edhe njëherë thash, prandaj thash atë jam kundër ludistëve, atyre që thonë të prishim rrjetin, të heqim teknologjinë. Jo, teknologjia është një arritje e madhe e njerëzimit, është një instrument i papar i njerëzimit. Globi është bërë sa një fshat. Ai kuptoni çdo tot në fraksion të sekondës të komunikosh me 8 miliard njerëz, 7.3 miliard njerëz në sekond këtu. Tani të nxjerr është një arritje shumë e madhe. Të marrësh informacione të koncentruara për çdo fushë është një arritje shumë e madhe. Nuk mund të diskutohet. Çështja është kultura e përdorimit të këtyre. Domethënë,
zgjerimi virtualitetit, zgjerimi asocialitetit, dobësimi amortizatorve social të komunikimit, dobësimi i punës edukative në familje. Të gjitha këto janë komponent që po e ftojnë njeriu dhe prandaj ndodh që në vend të kemi qenie që duhet jenë të komportueshme, që mund të bëhen bashkëshortë të mirë, bëhen të dhunshëm. Në vend që të bëhen njerëz që të mirë kuptohen dhe të komportohen në komunikim, po bëhen të vrazhët. Shikoni çfarë neurotizmi social ka shoqëria shqiptare. U është të merr vajtim kaq ditë që po dëgjojmë dhunime për dhunime, vrasje etj. Një shoqëri që është kthyer gati në spital psikiatrik, themon në libra, është gati, domethënë jo metaforikisht, po tamam spital, po i lëm ato që kanë problemet e shëndetit mendor, që është një temë tjetër që duhet rrahur dhe duhet diskutuar, sepse ky shekull në fakt u mendua që ky shekull do të ishte shekulli i grave, kështu u mendua, dhe nuk po ndodh që të ishte shekulli i grave dhe i njerëzve që do të silleshin më mirë, por nuk po ndodh as kjo gjëja. Pra në një farë mënyre, këta filozofët francez të themi kanë ngritur alarmin dhe thonë që sëmundjet nervore në këtë shekull do vinë duke u zjeruar dhe skizofrenia do bëhet një sëmundje, mi po skizofrenia dhe këto sëmundjet janë relativisht të pashërushme. Kështu që shoqëria është në një gjendje të tillë ku duhet marrë më shumë masa. Megjithatë, një gjë duhet ta them në mënyrë shtëruese. Në ka një institucion të dalë nga binarët, sikur se thoshte Bertrand Russell në kohën e tij, është familja. Tek familja i kemi të tëra problemet, dhunën, ngrindjen, mungesën e edukimit, divorcin, përdorimin e familjen, kemi rregulluar. Nëse nuk rregullojmë familjen, nuk do rregullohet shoqëria shqiptare. Kështu që prindërimi, edhe një me që emisioni është kështu, sa më shumë të merremi me familjen, aq më shumë do të shërojmë plan të shoqërisë apo jo. Familja, jo, ideja sa më shumë kohë shpenzojmë me fëmijët, po kohë eficiente, produktive, jo empatike, empatike, jo administrative kështu burokratike. Shikoj se unë erdha në ndjenjë me të. Familja, apo jo ndela pa familje. Nga ne duhet të mësojmë veten tonë në rast të parë, pastaj fëmijët tanë që mjeti i zgjidhjes gjërave është komunikimi. Komunikimi i mirë. Mua më dhe mi qik fakti që kur mendoj pjesën mashkullore pastaj, më falë profesor nuk kam për ju. Do t'i mbaj klasot. Mendoj që meshku të mësojnë të edukohen që ty të bën burë forta fuqia e logjikës e fjallës. Fuqia e logjikës komunikimit, ndërveprimi në lidhje me gjërat që ti kërkon. Nuk të bën burë fuqia e dhunës. Unë e them gjithmonë. Meshkut janë pak më të brisht emocionalisht, përderisa arrijnë me grushta për një fjalë goje, janë më të brisht, kanë limitin emocional shumë të lehtë të thyen. Që do me thënë, duhet të edukojmë, që edhe emocionet edukohen, edhe komunikimi edukohet, dhe në qoftë se ti ngrih zërin, nuk është se bëhesh më i kuptueshëm, nuk je më i qartë nëse ngrih zërin. Pra, të ndajmë ca gjëra që me anë të komunikimit ne lidhim dhe zgjidhim të gjitha problematika që në rrethojnë. Dhe në qoftë se ne degradojmë që komunikimi s'po ndërveprom dhe dhunojmë, nuk kemi zgjidhur asgjë. Pra, po ta kapësh edhe vetë dhunuesin në këtë rast kur kalon momenti i euforizmit, ndjet keq. Si kërkon faljen nëse nuk ka bërë faj? Në thojsa. Pra nëse do t'ia përlishte vetes dhunën, nuk do atëherë le të kthemi pak më herët. Këta djemë që po shikojnë këto dhunë, çfarë do gjenerojmë ne? Do gjenerojmë djemë që dhunojnë, ose do gjenerojmë djemë që për hatër të nënës nuk do dhunojnë, për dashurinë anësore. Pra, dy lloj fëmijësh gjenerojmë familjet tona shqiptare, me gjithë frustrim të madh, dhe atë që po thotë profesori, ne po gjenerojmë vetëm dhunë, pra nuk kemi planuar të refuzojmë modelin. Ndoshta, duke fillu me komunikun, familje, me fëmijët tanë, kjo është e drejtë, veprove keqë, fëmija bën gabim, ne e dënojmë. Dënimi zgjat deri në momentin që mbaron dhimbja e dënimit, qoftë fizik apo qoftë emocional. Pra s'ke për të prek telefonin 2 orë, pas një javë fëmia harron. Dënimi nuk është zgjidhje. Edhe burgu, ne nuk shikojmë njerëz që burgosen, 80% nuk i parohen. Nuk përmes nuk rehabilitohen. Dalin dhe bëjnë më keq, pse? Dënimi nuk është zgjidhje. Edukimi, komunikimi dhe familja aty që janë të rëndësishme. Diçka edhe shumë e rëndësishme. Mirë, shpresojmë të kemi shërbyer sado pak për të qenë më të mirë. Unë besoj që po, sepse ne të dy si fëmijë, shumë se sa si prindër, po që gjithsesi ne mendoj që jemi edukuar mirë, por që vetë që familja është. Fakt ajo që duhet shpenzuar shumë kohë, sidomos ta ajo fasha deri 6 vjeç është shumë e rëndësishme, sepse ndoshta aty vjen themelet e personalitetit të njeriu dhe pastaj nisë. Sa më qëndrueshme të jenë ato, aq më mirë do ngrihet godina pastaj. Është e rëndësishme. Është edhe pjesa që ne nganjëherë dorëzohemi dhe themi nuk ja dalim dot.
Un gjithmonë një mama ka pas thënë kur kam qenë vogël, pika e ujit e çan shkëmbin. Dhe po ta kapësh tira nga të dyja është e brisht. Po shkëmbi se thyet. Uji nuk thyet, nuk ndahet, vazhdon jetën e vet. Në bukur. Kështu që edukimi është rrjedha e ujit në atë kanalin që na duhet. Edhe urojmë shumë që me këto mesazhe të bukura t'ja kemi nisur ditën dhe javën mbar edhe qytetarëve të atyre që na ndjekin, duke ju falendëruar shumë. Faleminderit vërtet. Faleminderit shumë sot në program. Në këtë mënyrë vim edhe për sot në fund të ditës jonë kemi nisur një tjetër javë të shkurtit. Shumë gjëra të bukura, na presin edhe nesër dhe në vazhdim, kështu që nesër në orën 7. Nesër në orën 7, biloni ta prodhni me